Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë që prej javës parë janarit në serinë e titulluar Ministrat përballë shtypit, ky do të jetë sot emisioni i fundit, që një prej anëtarëve të kabinetit, ministri i jashtëm zoti Lulzim Basha do të përballet me një panel gazetarësh. Duke nisur nga java e ardhshme, pra nga e hëna e ardhshme dhe deri në javën e fundit majit, do të fillojë një seri e re e cila titullohet Kush fiton, ku do të pallavaqohen përfaqësues të forcave kryesore politike që konkurrojnë për zgjedhjet e 28 qershorit. Pra, emisioni sotëm, sikurse thash, është i fundit serisë ministrave përballë shtypit, është ministri i jashtëm zoti Lulzim Basha, i cili ka qelluar që të përkojë, pra dita e ardhjes tij në studio, ka qelluar të përkojë me vendimin ose me një deklaratë sotme të kryeministrit Berisha për vendimin që ka marrë Shqipëria që të paraqesë kërkesën e saj për statusin e vendit kandidat pranë Bashkimit Evropian. Zoti Basha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Emisioni sotëm do të fokusohet te një seri problemesh që lidhen me diplomacinë shqiptare, ato që janë me anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe procesin integrues të Shqipërisë. Padyshim, zoti Basha vjen nga një vizitë në Bruksel javën e kaluar në takimin e Trojkës që është marrë një lloj vendimi në këtë drejtim. Do të vijojë më pas me anëtarësimin e Shqipërisë në NATO, që besoj do të jetë më shumë i formalizëm sepse është diçka tashmë thuajse e përfunduar. Do të vazhdojë me diplomacinë, me liberalizimin e vizave me Kosovën, si dhe një moment në fund pyetje të lira të 4 komentatorëve. Pasi prezantohet ministrin Basha, u prezantoi panelin e sotëm, duke nisur që nga zonja Eni Vasili, drejtuese e emisionit Studio e Hapur në Alsat. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Besada Metaj, spiker e televizionit Klan. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mentor Nazarko, drejtuesi i një qendre për studime rajonale pranë Universitetit Marin Barleti, gjithashtu komentator. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Nazarko. Si dhe Andi Tela, drejtori i revistës Panorama. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Tela. Është paneli sotëm, sikurse thash nga ky moment do të fillojmë në këto 4 pika kryesore, por mund të ketë dhe pyetje të tjera që lidhen sidomos në pjesën e fundit, që nga ky sekond në ekrani do të keni të afishuar një numër telefoni në të cilin mund të dërgoni pyetjet tuaja për ministrin, pra vetëm pyetjet për ministrin që do të drejtohen atij në fund të emisionit. Besoj që regjia do ta nxjerrë, po, që këtë moment numri i telefonit është i afishuar në ekran, pra dërgoni pyetjet tuaja për ministrin. Nuk e di se kush do të fillojë, po. Por e lidhem atëherë me temën që ti anoncoje pak më parë që ka të bëjë pikërisht me statusin e vendit kandidat për anëtarësim në Bashkimin Evropian, zoti Basha, duke sikur ka një lloj kakofonie mes deklarimeve nga ana e Shqipërisë dhe ato të ndërkombëtarëve. Citoj për shembull Kristina Nagin, e cila ka bërë një deklaratë, nëse do ta citoja shumë shkurt, thotë qeveria shqiptare bërë një zgjedhje shumë të mençur për të mos u nxituar me aplikimin për statusin e vendit kandidat, por kështu edhe homologu juaj çek e krahasoi BE-n sot me një shtëpi përmbytur, pra ju nuk keni vend se ne jemi plot me ujë. Çfarë po ndodh me këtë këmbguljen shqiptare për ta bërë tani aplikimin? Mendoj se po të shikojmë faktet nga afër, ajo që ju quhet kakofoni është fakt një simfoni. Pasi të gjithë folësit janë në sintoni të plot me njëri tjetrin, janë pjesë e një orkestre. Një orkestër e cila po luan një këngë që quhet aplikimi për anëtarësim i Shqipërisë në BE në presidencën çeke. Kush është dirigjenti i orkestrës, zoti Basha? Për momentin është presidenca çeke, shumicën e kohës homologu im çek Schwarzenberg, ndërsa në nivelin superior shefi i tij, kryeministri Topolanek. Ai që citova ishte Schwarzenberg, ë? Po. Siç tha dhe zoti Fevziu në fillim të emisionit, unë vi nga një vizitë në Bruksel, cilën do ta konsideroj jashtëzakonisht suksesshme për objektivat që kjo vizitë kishte në raport me aplikimin e Shqipërisë për anëtarësim në BE. Takimet e mia kryesore ishin me komisionerin për zgjerim zotin Olli Rehn dhe me trojkën që përbëhet nga presidenca aktuale çeke, nga presidenca e ardhshme suedeze, nga përfaqësuesit e sekretariatit të Këshillit të Ministrave dhe nga Komisioni Evropian. Natyrisht që qëllimi kryesor është të diskutojë momenti i aplikimit të Shqipërisë për anëtarësim në BE. Kur dy palë ulen në tavolinë, ato ulen për të diskutuar pozicionet e tyre në raport me çdo çështje. Në raport me çështjen e aplikimit nuk kemi asnjë ndryshim pozicioni nga ai që është shprehur më përpara. Shqipëria do të aplikojë për anëtarësim në Bashkimin Evropian gjatë presidencës çeke. Natyrisht ka një numër zhvillimesh që nga momenti i rakordimit paraprak me presidencën çeke, kur ajo akoma nuk ishte presidencë, kur francezët kishin presidencën, dhe deri më sot, që kanë të bëjnë tërësisht, pra e theksoj tërësisht, me rrethana jashtësore që s'kanë të bëjnë me Shqipërinë, por me Bashkimin Evropian, kryesisht të natyrës ekonomike dhe krizës ekonomike që po përjetohet edhe në vendet e Bashkimit Evropian, si dhe me aspekte institucionale të ndërlidhura kryesisht me procesin e ratifikimit të Traktatit Lisbonës, ose nëse mund ta quaj kështu thjesht për qytetarët shqiptar, të Kushtetutës së re të Bashkimit Evropian. Pozicioni i Bashkimit Evropian në këtë drejtim, ose më mirë themi i vendeve anëtare, ndryshon. Një pjesë e mirë e vendeve anëtare mendojnë se zgjerimi vazhdon të mbetet një vlerë e shtuar për Unionin. Ndërkohë që një pjesë e vendeve anëtare, dhe veçanërisht disa, të cilat kanë edhe zgjedhjet e tyre këtë vit, zgjedhjet të cilat lidhen me performancën politike të partive politike
para zgjedhësve, ku padyshim në kohë krize ekonomike dhe papunësie, fjala zgjerim përkthehet me më shumë jashtë ekstrakomunitare. Pra duan të thonë që nuk është momenti për BE-n që Shqipëria ta bëjë aplikimin, këto lexohen kështu drejt për drejt. Ju si i lexoni? Absolutisht jo. Deklaratat lexohen shumë qartë si mbështetje për atë që Shqipëria ka arritur deri më sot. Por, kur ju thoni, kur lexoni deklaratën e zonjës Nagi, duhet keni parasysh kohën. Është koha shkuar, është treguar e mençur, pra që nuk është ngutur të vrapoj drejt Parisit që në ditët e fundit të presidencës franceze të fusë një aplikim sa për të thënë që e bëm aplikimin. Por, ku jemi ne sot në raport me vendet e tjera të Europës Juglindore? Pikërisht, siç e shprehu dhe kryeministri Berisha sot gjatë mbledhjes me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, është përmbyllur një fazë shumë e rëndësishme. Faza e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Që për ditës sotme, çdo vend antar i Bashkimit Evropian është shprehur politikisht pro stabilizim asociimit të Shqipërisë. Dhe që nga fillimi i muajit të ardhshëm, kjo marrëveshje hyn në fuqi. Çto më thotë kjo për shqiptarët, sepse Malizi ka bërë kërkesën për statusin e vendit kandidat, ndërkohë që gjysma e vendeve s'e kanë ratifikuar akoma. Dhe kjo është pikërisht çështja që unë dua të ngrej. Shqipëria paraqitet para Bashkimit Evropian sot me kredencialet më të forta nga çdo vend aplikues apo që ka shprehur synimet për aplikim. Pasi pas një periudhe 2 vjeçare gjysmë, shumë të shkurtër në raport me gjithë historinë e vendeve të tjera që kanë aplikuar për antarësim në BE, ka përfunduar ratifikimin e marrëveshjes stabilizim asociimit, që është kontrata bazë midis një vendi që do të hyjë në BE dhe BE-s që do ta pranojë atë vend brenda. Kjo do të thotë, nëse mund ta përmbledh shkurtimisht, që ne nuk jemi as pak të vonuar me hapin që do të hedhim dhe nuk ka asnjë ngurim për të hedhur hapin tjetër. Natyrisht, a jemi të nxituar është ajo çka analizojnë. Duhet keni parasysh diçka. Asnjë vend antar i Bashkimit Evropian përveç 6 çështje fillestare nuk ka pritur ta ftojnë. Vendi shkon drejt BE-s, nuk pret ta ftojnë. Po kur thon mos u afro? Askush nuk ka thënë mos afro. Presidenca çeke thotë jemi të përmbytur. Edhe një herë, më lejoni ti interpretoj këto sinjale sipas informacionit që unë disponoj si ministër i jashtëm dhe jo sipas interpretimit mediatik që mund bëhet në raste të tilla. Mistifikon informacione sepse deri tani nuk na ke cituar asnjërin prej homologëve tuaj që të thotë se po, ju mund ta bëni atë deklarim. Nëse ju na e thoni, okay, dhe ka dhe një mistifikim tjetër, më duket Blendi, nëse mund ta ndërpres ministri. Ky mistifikim lidhet me atë se kërkesa për aplikim është më shumë për konsum brendshëm se sa ka vlera praktike. Domethënë, insistohet megjithëse ka refuzim të hapur, refuzim të qartë, qoftë nga presidenca çeke, qoftë nga titullarët të ambasadave të rëndësishme këtu, ambasadore anglez apo të tjerë, që Shqipëria nuk duhet ta hedhë atë hap me siguri për të refuzuar për të evituar një refuzim eventual, domethënë në fytyrë. Por unë shoh do një lloj mistifikimi të rëndësisë së kësaj, lidhje të këtij hapi me fushatën elektorale që po vjen. Askush nuk na ka treguar deri tani se cili është avantazhi real i Shqipërisë, ndërsa duhet ta bëj këtë hap pikërisht tani në moment në presidencën. Nëse më lejoni, unë mund t'ju shpjegoj se pse është e rëndësishme për Shqipërinë ta bëj këtë hap tani dhe jo për fushatën elektorale. Në radh parë, askush nuk i ka thënë Shqipërisë mos apliko. Dhe askush nuk mund t'i thotë Shqipërisë mos apliko. Aplikimi është një drejtë ekskluzive e një vendi që synon antarësim në Bashkimin Evropian. Në parim, edhe një vend që nuk ka kaluar në procesin e stabilizim asociimit mund të aplikojë. Qartë, po ambasadori anglez ju tha përmbushni standardet një herë, pastaj hynë. Zotin Azarku, ajo është interpretimi juaj se çfarë ka thënë ambasadori anglez. Unë ju them se presidenca çeke, Komisioni Evropian presin aplikimin e Shqipërisë. Në bisedat e mia në Bruksel, objektivi kryesor, ai i rakordimit se kur duhet hedhur ky hap, u arrit me sukses. Kur duhet hedhur? Ne presim gjatë këtij muaji të rakordojmë midis 2 varianteve dhe në çdo rast varianti është brenda presidencës çeke. Këto variante përpara fillimit të fushatës elektorale ekskluzivisht Basha po normalisht se presidenca çeke është deri në 30 qershor. Po më lejoni të përfundoj këtë. Këto 2 momente varen ekskluzivisht nga rrethana jashtësore, nuk kanë bënë me Shqipërinë. Dhe këtu vjen momenti për cilin desha të rikthem pak tek ajo që shtruat ju. Pse është i rëndësishëm aplikimi i Shqipërisë në këtë moment? Sepse Shqipëria ka përmbushur çdo detyrim në raport me Bashkimin Evropian nga ato që kanë ndërmarrë. Sepse Shqipëria është sot i vetmi vend nga gjithë vendet e Evropës Juglindore që ka një marrëveshje të stabilizim asociimit të ratifikuar nga 27 parlamente. Kjo do të thotë, përkundër asaj që thatë ju, që edhe Parlamenti Britanik, sikundër Parlamenti Francez, ai gjerman apo grek, janë shprehur si mbajtës të vullnetit të popujve tyre pro
ecjes përpara me procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tani ndjek një proces tjetër, procesi i aplikimit, dhe pas kësaj ka një sër etapash që do të ndiqen njëra pas tjetrës. Këto etapa kanë kronologjinë e tyre. Këto etapa ecin me një hapësirë kohore nga njëra tjetra. Pas aplikimit vjen opinioni komisionit. Pas opinionit komisionit, vendi duhet përmbush një proces përgjigjesh të afro 40.000 pyetjeve, të një pyetësori. Dhe pas këtij vlerësimi final, i propozohet Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian të nisë negociatat me këtë vend për antarësim të plotë në Bashkimin Evropian. Nuk duhet harrojmë, nuk duhet fshihemi pas frazës statusi kandidat. Statusi kandidat do të thotë asgjë, absolutisht asgjë. Ne aplikojmë për antarësim në Bashkimin Evropian. Dhe në këtë tren ngjarjesh që sapo përmenda, diferenca midis arritjes së stacionit sot apo arritjes së stacionit pas 2 vjet më vonë varet pikërisht nëse do të arrijmë të aplikojmë në këtë presidencë apo jo. Më konkretisht në shqiptarët çfarë do fitojnë nga kjo? Ky është thelbi, këtë thash dhe unë një koment gjatë lëndës. Pra, qartësisht nuk bëhet për qëllime elektorale, bëhet thellësisht për qëllime strategjike të Shqipërisë, për qëllime kombëtare. Çfarë është përfitimi i aplikimit? Duke bërë aplikimin për Bashkimin Evropian, në momentin kur është ratifikuar marrëveshja stabilizim asociimit, ne i lejojmë vendit të ecë përpara me marrëdhënie shumë më të ngushtë me Bashkimin Evropian se që kemi ecur deri sot. Kjo do të thotë që në fushat të fondeve të para aderimit, ne arrim të përfitojmë. Kjo është kërkesa juaj, është dëshira juaj. Domethënë, hyrja në fondet e para aderimit lidhen me vendim të Komisionit Evropian. Dhe njëherë ne nuk është ashtu. Sigurisht. Aksesi që Shqipëria ka në fondet e Komunitetit Evropian, të tilla siç janë për infrastrukturën, siç janë për ndërtimin e kapaciteteve administrative, siç janë për përshtatjen e standardeve nga bujqësia te mjekësia, ndryshon në varësi të statusit që vendi ka në raport me Bashkimin Evropian. Qartë, pra, po duhet ta marrin ata vendimin dhe jo se dëshironi juve. Sot, keni gabim. Sot, deri pas një muaji, ne kemi tjetër akses në këto fonde. Pas një muaji, kjo pozitë përmirësohet për shkak të ratifikimit të MSA-s. Dhe ky është një avantazh që ne kemi sot për ta bërë edhe më të prekshëm për qytetarët shqiptar, të cilit ju referua kryeministri Evropian. Kryeministri Berisha. Pas aplikimit për statusin kandidat, nis një proces i cili çon në fazën tjetër. Se sa shpejt arrim te kjo fazë, varet pikërisht se sa herët nisemi. I gjithë ky proces vazhdohet me fjalë të tjera, zoti Nazarko, është shumë e thjeshtë. Nëse e krahasojmë me një autobus në lëvizje, sa më herët të nisesh, aq më herët do të mbrish. Po duket se ju e keni vonuar pak atë proces, megjithëse tani kjo është kontradikt. Ju sapo thatë jeni nisur herët, tani po thoni e keni vonuar. Po i gjithë ky proces kemi as me vonesë për mbushjen e standardeve, as me nxitim. Ne jemi tamam në kohën e duhur. Për përmbushjen e standardeve. I gjithë ky proces në fakt vëzhgohet fort nga Bashkimi Evropian, sidomos edhe nga ambasadat këtu. Keni pasur ju probleme për sa i përket ligjit të ilustracionit? Kujtoj këtu deklaratat jo pak të forta të përfaqësuesve të disa vendeve të Bashkimit Evropian në Tiranë. Mendon se në një farë mënyre edhe ky aplikim mund të mbetet peng ilustracionit? Absolutisht jo. Pozicionet janë krejtësisht qarta. Komisioni Evropian e ka bërë qartë pikëvështrimin e tij, siç e ka bërë qartë dhe presidenca çeke, e cila aktualisht është angazhuar të ndihmojë me ekspertizë, ndërkohë që qeveria shqiptare ka bërë qartë angazhimin e saj. I cili nuk do të vijë ekspertizë përpara se ta miratoni. I cili nuk do të vijë kurrë në dyshim. Dhe ky angazhim i qeverisë shqiptare është angazhim për shtetin ligjor dhe rendin kushtetues. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese, i cili është absolutisht për mendimin tonë në konflikt interesi, por ka një detyrim të qeverisë shqiptare për ta respektuar. Dhe duke respektuar këtë vendim, jo vetëm që përmbushim për kushtimin ton kushtetues brenda vendit, por në mënyrë përfundimtare rrëzojmë çdo pretendim se qeveria shqiptare mundet në një mënyrë apo një mënyrë tjetër të krijonte një ngërç kushtetues. Dhe kjo ka qenë javët e fundit një vlerë e shtuar në proces. Por ata pak keni kërkuar ekspertizë, pse nuk e kërkuat këtë ekspertizë përpara se ligji të miratoi dhe përpara se kjo zhurmë përfshinte përfaqësi diplomatike më të rëndësishme të Tiranës? Në fakt, siç e dini ju, ligji ka qenë në shqyrtim për 2 vjet e gjysmë. Ligji paraqet një model që është aplikuar pikërisht në vendin që sot ka presidencën e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë kuptim, ligji nuk kishte nevojë për asnjë testim tjetër dhe në këtë kuptim unë rikonfirmoj qëndrimin e mazhorancës që e ka votuar atë ligj, se ligji nuk kishte asgjë gabim me ligjin. Megjithatë, në kushtet aktuale, kur ka një institucion që është gjykata kushtetuese, e cila e ka suspenduar, e ka pezulluar hyrjen në fuqi të ligjit, ne padyshim do të kërkojmë që ekspertiza ndërkombëtare të vërtetojë atë që mazhoranca votoi, që ligji është një standard evropian i vendeve europiane të menjit kaluar komuniste. Zoti Pasha, kuptohet që kërkesa për aplikimin e statusit të kandidatit është një ekskluzivitet i qeverisë shqiptare.
Ashtu siç është ekskluziviteti i presidencës çeke që ta pranojë ose ta refuzojë këtë kërkesë. Por unë kam parasysh edhe disa deklarata të përfaqësuesve të shteteve të ndryshme europiane, të cilat kanë sugjeruar që qeveria shqiptare ose ministri i jashtëm shqiptar më parë duhet marrë një konsensus nga ne, nga përfaqësuesit e Europës, nëse duhet ta bëjnë këtë aplikim për momentin apo jo. Ju keni konsensusin e shteteve europiane për ta bërë këtë aplikim dhe cilat janë këto shtete që kanë këshilluar ta bëjnë këtë veprim? Sigurisht që këshillimi me antarësinë e Bashkimit Evropian, pra me vendet anëtare, është një rekomandim i përhershëm për çdo vend që do të afrohet akoma më shumë me Unionin. Por nuk ka asnjë kusht i cili kërkon konsensus para aplikimit. Dhe nuk ka asnjë vend, duke përfshirë këtu dhe vende të tilla si Austria, që më përpara kanë faktuar konsensus me vendet anëtare dhe pastaj kanë bërë aplikimin. Ne, gjatë gjithë kësaj kohe, dhe ka më shumë se një vit, kemi bërë të qartë synimin tonë për të ecur përpara në këtë proces. Kredibiliteti jonë është rritur sepse gjatë kohës që ne kemi shpalosur synimin, vendet anëtare, nëpërmjet gojës së sovranit tyre, parlamenteve tyre, i kanë thënë poshtë Shqipërisë. Dhe i kanë thënë poshtë Shqipërisë duke u bazuar jo në burokracira apo letra formale, por duke cituar parlament për parlament. Dhe ju kërkoj si gazetar të merrni diskutimet e parlamentarëve grek dhe italian, holandez dhe spanjoll dhe të shikoni se si shprehen për besueshmërinë e reformave të kryera në Shqipëri dhe në bazë të kësaj besueshmërie kanë votuar për ratifikimin e marrëveshjes stabilizim asociimit. Pra, një port e hapur nuk ka nevojë të trokitet. Kemi një port hapur që shprehet më së miri nga ratifikimi i parlamenteve të çdo vendi evropian të marrëveshjes së stabilizim asociimit. Kemi një akord me presidencën çeke të mbjellur para se ajo të vinte në rotacion, pra gjatë presidencës franceze. Kemi një mirëkuptim të plotë, dhe këtë mund ta citoni nesër, zotin Azarko, nga Komisioni Evropian dhe nga komisioneri Ren për zgjerimin. Dhe në këto kushte ne themi se janë pjekur të gjithë elementet për të ecur përpara me aplikimin. Po, një performancë e mirë zgjedhore nuk do ishte një bonus i mirë për Shqipërinë për të bërë aplikimin? Padyshim. Do të ishte dhe do të jetë një bonus shumë i mirë. Atë nuk e dim si do ndodhi, po do ishte mirë të prisnim se si do dilnin zgjedhjet dhe pastaj të kishim një bonus plus për të aplikuar. Jo, zoti Tela, këtu siç u thash ka një logjik të cilën unë po e thjeshtoj në këtë mënyrë, por që është pak më komplekse. Dhe logjika e thjeshtë është kjo. Nisja në këtë moment do të thotë që do të mbërrim aty ku duam pak më herët se sa po ta vonojmë të nisje. Pse? Përpara do të kemi sfida të tjera. Në radh parë duket se situata ekonomike nuk po shkon në Europë, nuk po shkon drejt përmirësimit. Dhe 6 mujori i dytë mund të mbartë ngërçe edhe më të mëdha. Së dyti, ka një numër ngjarjesh që përfshin vende anëtare kryesore, pra të mëdha me popullsi të mëdha, të cilat po ashtu mund të komplikojnë aplikimin gjatë presidencës suedeze. Dhe së treti, pse? Ne kemi një akord me presidencën çeke. Ne kemi një akord me Komisionin Evropian. Ne kemi një moment të artë të një vote unanime të 27 vendeve anëtare me ratifikimin e marrëveshjes stabilizim asociimit. Dhe unë ju parashtoj pyetjen tani, pse duhet shtyr aplikimin? Çfarë avantazhesh ka Shqipëria duke shtyr aplikimin? Asnjë avantazh. Shqipëria do të aplikojë brenda presidencës çeke, siç edhe ka marrë mbështetjen dhe do të ecë përpara me ato reforma që bën të mundur të vijmë deri këtu, m'falni, dhe sigurisht këtu zgjedhjet kanë një rëndësi vendimtare. Përkushtimi për të ecur me këto zgjedhje në përputhje me standardet europiane do të jetë një vlerë shtuar në hapat që vinë pas aplikimit. Në këtë rast, në rast refuzimi, ju nuk do keni kartën e mosbashkëpunimit të opozitës në çështjet e reformave të përgjithshme. Refuzim për çfarë? Refuzim për bashkëpunimin në kryen e reformave. Opozita gjithmonë ka bashkëpunuar për ju për kryen e reformave të mëdha të vendit. Atëherë, në rast të refuzimit nga presidenta çeke, ju nuk do të keni më kartën na refuzuan sepse opozita s'ka bashkëpunuar me ne për kryen e reformave. Zoti Tela, refuzimi nuk është alternativë dhe nuk ka për të ndodhur. Ka shumë gjasa që ju kalkuloni që afatet burokratik të shqyrtimit kërkesës janë bazë zhvillimit zgjedhje, kështu që juve vetëm fustin në xhep atë kartën, po themi për konsum brendshëm që ju e bët aplikimin, ju hyt NATO etj etj. Po ndërkohë shqyrtimi i aplikimit dhe po mbaroj. Domethënë ndërkohë unë nuk shoh asnjë avantazh praktik për shqiptarët. Domethënë insistoj në momentin kur Shqipëria ka kritika jo vetëm nga Bashkimi Evropian, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se arrin gjithmonë qytetarët shqiptar të krijojnë idenë se me Evropën e kemi mirë, po e Amerika na bezdis ose është e rregullt kjo, domethënë, edhe qeveria që ishte përpara. Pra ju keni kritika për standardet e zhvillimit të demokracisë. Raporti i Parlamentit të Shtetit ishte shumë kritik. Mendoj që edhe aleatët e tjerë janë në të njëjtën valë. Ju nuk keni realizuar ende një marrëveshje efektive sa i takon liberalizimit vizave,
e vetmja kartë me cilën jam plotësisht dakord me ju, është ajo që mbaroi procesi ratifikimit nga parlamentet vende anëtare. Përkundër kësaj, gjithë elementet e tjerë janë kundër kësaj qeverie, zoti Basha. Nuk më rezulton as pak që këto teza cilat janë lançuar një për një nga opozita shqiptare të jenë të vërteta. Së pari, procesi liberalizimit vizave është në zhvillim e sipër. Dhe është të fakt sot nga ana teknike në mes të zhvillimit të tij. Çfarë do thotë kjo? Agitacion. Kjo do thotë agitacionin e bëni ju, unë po ju Po jo, përgjigjem. pa është agitacion. Ju zgjodhet që me cinizëm të merrni 4 procese dhe unë për 4 procese do ju përgjigjem me fakte. Nëse ju keni përgjigjen ndaj fakteve të mia, unë jam i hapur. Por tezat e lançuara që sapo lançohet janë një për një tezat e opozitës. Dhe janë teza para elektorale. Edhe opozita e mençur është. Absolutisht. Tani më lejoni mua si përfaqësues i majorancës t'ju them pse asnjëra prej tyre nuk qëndron. Në raport me NATO-n, procesi po shkon drejt përfundimit. Procesi i antarësimit të Shqipërisë në NATO, që do të mbyllet brenda 4 javësh, nuk është proces i cili zhvillohet në vakum. Ai zhvillohet në një terren arritjesh standardesh. Dhe në fakt, standardet politike, kriteret politike, pra jo ato që kanë bëjnë me të forcat armatosura, por demokracia funksionale, shteti ligjor, institucionet e forta të pavarura, sundimi i ligjit dhe ekonomia e lirë e tregut dhe respektimi i drejtave themelore të njerëzit janë standarde bazë për antarësim në NATO. Përveç kësaj, më lejoni. Do kalojmë dhe aty. Kemi kohë. Gjitha i marrë. Jo, po për këto që po thoni ju, ka mendim të kundër. Ju sapo e thatë, aty do të vjedhon, mos kemi. Të gjitha këto standarde, të cilat i kanë 26 vendet anëtare të NATO-s, janë ato që quhen kriteret e Kopenhagës për 27 vendet anëtare të BE-s. Dhe në fakt edhe antarësia është pothuajse e njëjtë, që do të thotë, edhe në rrafshin e integrimit evropian të vendit, ajo besueshmëri që Shqipëria ngjalli tek partnerët euroatlantik i vën, është e njëjta kartë krediti që përdoret në BE dhe që përdoret në NATO. Dhe kjo as më shumë as më pak tha dhe ministri jashtëm çek në konferencën e Miniut. Si mund t'i thuhet një vendi i cili pret të antarësohet në NATO në prill, jo, mos bëj aplikim për Bashkimin Evropian. Ky është citim i zotit Schwarzenberg, edhe këtë mund ta citoni. Arrim tek të citoj citimin e citimit. Zoti dëshiroj. Fal, a mund të jap përgjigje se të ngrihet praktikisht ngrihet të gjithë çështjet që mund diskutojmë në sonte. Prandaj do ta bëjmë më direkte. Do thonë shqiptarët aplikimin për statusin e kandidatit dhe futjen në NATO, domethënë i kanë dy gjëra të prekshme, ndoshta pak utopike, por ajo gjë që intereson më tepër është liberalizimi i vizave. Pra kur do mundet shqiptarët, a ka një datë fikse, a ka një akord me Europën, datë fikse që shqiptarët mundësisht të udhtojnë të lirë në përgjithë Evropën. A mund të thoni ju sot një datë? Sigurisht që sot as unë dhe askush nuk mund të thotë një datë fikse, por unë mund t'ju them se çfarë pres nga ky proces dhe t'ju them këtë me një siguri relativisht të madhe për nga pozicioni ku jam. Keni dështuar marrëveshje është përmendur edhe qershori 2009-s si datë. Jo. Është përmendur viti 2009 është thënë vazhdimisht Fratini, nga zoti Fratini. Po sigurisht që zoti Fratini, i cili ka pasur dhe pozicionin e zëvendës presidentit të Bashkimit Evropian, ka treguar vullnetin maksimal dhe ka bërë këtë deklaratë para se kriza ekonomike europiane të ishte në këtë gjendje, në këtë volum. Megjithatë, ne jemi para një momenti shumë të veçantë të procesit të liberalizimit vizave. Në muajin mars vijnë 3 nga 6 inspektimet e Komisionit Evropian për të parë gjendjen në terren. Kjo ka të bëjë me dokumentat e identifikimit, ka të bëjë me sigurinë e kufive, ka të bëjë edhe me gjendjen e drejtave të njerëzit dhe minoriteteve. Ky proces, i cili përbëhet në vetvete nga mbi 117 takime me strukturat administrative të shtetit shqiptar, përmbyllet me një raport ekspertësh ndaj Komisionit Evropian. Ky raport pritet në periudhën maj-qershor. Raporti teknik që i dërgohet Komisionit Evropian përkthehet në një raport politik i cili pritet në periudhën korrik-shtator. Dhe ky raport politik, i cili i rekomandon Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian të ndryshojë traktatin e Bashkimit Evropian duke lejuar lëvizjen pa viza të qytetarëve shqiptar në hapësirën Schengen, duhet marrë vullin e këtij këshilli brenda një periudhe të caktuar. Sa është kjo periudhë caktuar? Unë besoj se viti 2009 do të jetë viti vendimtar për këtë proces. Që do të thotë për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj me sa mund të përgjigjem. Unë besoj se 6 mujor i parë i mandatit tonë dytë do të jetë momenti për vendimin politik dhe besoj se brenda 12 mujorit të parë të mandatit tonë të dytë, shqiptarët do të lëvizin pa viza në hapësirën Schengen. Domethënë thoni Zoti Basha, a mund bëj vetëm një, po, je brenda një linjë, nëse je brenda vizave po. Te vizat jam. Domethënë mendoni ju se i keni plotësuar të gjitha kriteret e kërkuara nga BE-ja për liberalizimin
do të thotë, sigurimi i kufive, Do të thotë që kur komisioni të vit kthehet me raport pozitiv dhe jo negativ. Unë besoj se detyrat janë plotësuara. Më e rëndësishme dhe më kritika për detyrat janë kriteret politike. Ashtu siç u shpreh dhe zoti Fratini, ashtu siç u shpreh dhe zoti Schwarzenberg, të dy kanë qenë një kohor një javor në fund të tetorit në Tiranë. Lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit dhe suksesi konsoliduar në këtë luftë është çelës. Dhe indikatorët objektiv të Shqipërisë, jo retorika e qeverisë apo kundër retorika e opozitës, është jashtëzakonisht kredibël dhe e favorshme për Shqipërinë. Fakti që në këtë periudhë kemi Transparency International që nga gjithë vendet e rajonit e nxjerr Shqipërinë me distancë mbi vendet e tjera, sa i përket masave objektive në luftën kundër korrupsionit, qofshin ato të thjeshtimit procedurave administrative, apo të heqjes së çdo mburoje për zyrtarët e korruptuar, është padyshim një kredibilitet, sepse nuk e thot Qeveria shqiptare, po e thot një organizëm ndërkombëtar. Këto dy kritere ne kemi plotësuar në vijim, në vazhdimsi, dhe mbetet vetëm që ne mos të rrëshqasim nga pozitat që kemi sot. Mbetet që, më falni t'jap përgjigje deri në fund dhe pastaj. Mbetet që ne, qoftë në luftën kundër krimit organizuar, qoftë në luftën kundër korrupsionit, mos të rrëshqasim nga pozitat që kemi sot. Çfarë do thotë? Në qoftë se sot kemi X kilo heroin apo kokain apo marijuan që depërtojnë nëpërmjet kufirit tonë në Itali, një rritje e kësaj ndaj periudhës së kaluar sigurisht nuk është indikacion pozitiv. Në qoftë se kemi një numër në rënje të ndjekjeve penale apo të gjykimeve të suksesshme në luftën kundër korrupsionit, në qoftë se kemi shtim procedurash, në qoftë se kemi rënje të ardhurash, sigurisht kemi rrëshqitje nga harta hashashi ende në Shqipëri. Duke qenë që ne në pozitat e luftës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit mbetemi solid sipas raporteve më të fundit, kalojmë tek fusha teknike. Tek fusha teknike do të thojë që në parim kushtet janë përmbushur, por implementimi i disa prej fushave duhet ecë përpara. Më konkretisht, duhet që brenda periudhës mars-dhjetor 2009, një numër sa më i madh qytetarësh shqiptar të posedojnë pasaportat biometrike. Numri në vetvete nuk është kriter kalues apo ngelës, po është një kriter jashtëzakonisht ndihmues në procesin e negociatave dhe në procesin e shtyrjes politike të procesit të liberalizimit të vizave. Ska filluar pasaportët biometrike. Do të fillojnë së shpejti. Prapë jemi vonuar. Do të fillojnë së shpejti pasaportat biometrike. Më falni? Ju e keni vonuar, është një premtim edhe i zgjedhjeve 2005-s, sepse është një kusht që duhet, që lidhet dhe me lëvizjen e lirë, lidhet dhe me zgjedhjet. Natyrisht që Shqipëria është e vonuar në këtë proces. Shqipëria është e vonuar në këtë proces, sepse kartat e identitetit u premtuan që vitin 2001. Jo, u premtuan në vitin 2001 kartat e identitetit. Dhe padyshim që qeveria shqiptare në parim, në vitin 2005 do të fillonte të prodhonte kartat e identitetit dhe pasaportat biometrike. Për fat keq, ajo që duhet bënte qeveria shqiptare në vitin 2005 ishte të luftonte bandat. Të luftonte bandat, të cilat kishin kapluar Shqipëri, pa prioritetet tona nuk na lejuan të ecnim me shpejtësinë që ne do dëshironim. Po kjo mendoj që duhet parë në një perspektivë pak më të gjerë, se sa ti faturohet kësaj qeverie. Kushti për kontrollin e prioriteti në vitin integruar 2005 dhe 2006 ishte stabilizimi i situatës brenda, lufta kundër krimit, grumbullimi i këtyre personave dhe personaliteteve të botës kriminale që hiqeshin edhe si persona politik dhe persona ekonomik dhe dërgimi i tyre aty ku janë sot mbrapa hekurave dhe pasi vendi të bëjë sigurt të ecë përpara. Ministri Nishani thot pjesën e tij, unë them pjesën e tij. Po kontrolli unifikuar i kufive. Kontrolli unifikuar i kufive. Edhe ky është një kusht apo? Arrim tek kontrolli integruar i kufive. Kjo sa i përket kritereve teknike. Pra ne jemi në përmbushje të kritereve politike, ne po përmbushim kriteret teknike, përsëri i referohem personaliteteve që kanë vizituar Shqipërinë, por dhe ato që janë shprehur nga Brukseli, dhe pikërisht bazuar mbi këtë, dhe bazuar edhe mbi vullnetin që shikojmë nga vendet anëtare, unë pres që Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian brenda 6 mujorit të dytë, 6 mujorit të parë të mandatit tonë dytë, ta ratifikoj edhe heqjen e vizave për qytetarët shqiptar dhe ne ta aplikojmë atë brenda 12 mujorit të parë të mandatit tonë dytë, brenda vitit të parë. Në një renditje të bërë nga ekspertët e BE-s, është arritur në përfundimin që Maqedonia është vendi i parë në rajon i cili ka arritur të kryejë një sër reformash, Serbia dhe Mali zyrë renditjen në vendin e dytë dhe Shqipëria dhe Bosnia janë të fundit, janë këto 5 vende të cilat kanë aplikuar për liberalizimin e vizave. Aktualisht, duke llogaritur ende hartat e hashashit që ekzistojnë në Shqipëri, duke llogaritur lajmet e përditshme të trafikut heroinës dhe të klandestinëve, cila është gjendja e sigurisë së kufive në Shqipëri? Gjendja e sigurisë së kufive në Shqipëri sot është më e mirë se kurrë.
Duke filluar nga trafiku qenieve njerëzore, referoheni Departamentit të Shtetit dhe raportit fundit antitrafik, ku qartësisht thuhet se Shqipëria në fushën e trafikut të qenieve njerëzore ka vetëm një problem me cilin qeveria ka shënuar progrese. Ky është problemi i reabilitimit të viktimave që kthehen. Për shkak të masave që qeveria ndërmori në këto vite, në këto 3 vjet e gjysmë të shkurtër, mbylljes kufirit nëpërmjet moratoriumit të varkave, arrestimit dhe dërgimit para drejtësisë të personave përgjegjës, konfiskimit të aseteve të tyre, ndërprerjes dhe interceptimit linjave të komunikimit midis kufive tonë lindor dhe atyre perëndimor, dhe ekstradimit të bosëve nga Stockholmi në Ankara. Shqipëria sot është një vend jashtëzakonisht i pafavorshëm për krimin e organizuar. Është një vend me një kosto të lartë për të trafikuar heroinën dhe qenet njerëzore. Pikërisht për këtë arsye, ky raport thot që linja e trafikut është vendosur, zoti Tele, është vendosur, e keni lexuar raportin, është vendosur drejt veriut të Shqipërisë. Raporti citonte linja nga Afganistani e heroinës, vazhdonte Shqipëria të ishte vend tranzit e heroinës. Sigurisht, unë s'po them që nuk ka asnjë dërgesë. Kjo do ishte, mendoj, ishte pamundur për çdo vend, edhe për vendet me mjete shumë më të avancuara se ne. Por fakti është që linjat e trafikut janë zhvendosur drejt veriut të Ballkanit, që Shqipëria është një vend jashtëzakonisht hostil, i pafavorshëm për krimin e organizuar, që kostoja e biznesit të krimit organizuar në Shqipëri është bërë tepër e lartë. Zoti Basha, kisha unë një pyetje për sa i përket çështjes së integrimit, një kartë e përdorur fort kohët e fundit nga majoranca. Mendoni se ka një poshtjellim mes aktivitetit të Ministrisë së Jashtme dhe Ministrisë Integrimit, por dhe të një lloj diplomacie të ndërmarrë nga kryetaria e Parlamentit? Ka pasur madje, kujtoj në shtyp edhe përplasje të deklaratave në kohën kur secili nga këto 3 institucione nxitonte që të bënte publik faktin se ky parlament kishte ratifikuar marrëveshjen e mësas me Shqipërinë. Mendoni se kjo mund krijon një poshtjellim në marrëdhënien me ndërkombëtarët? Nuk e besoj. Domethënë secili nga institucionet që ju përmendet ka rolin e vet në këtë proces. Ministria e Jashtme është ministria përgjegjëse në ekzekutiv për politikën e jashtme, duke përfshirë këtu edhe marrëdhëniet politike me Bashkimin Evropian. Ministria e Integrimit koordinon punën e gjithë agjencive të brendshme, si dhe është partneri teknik me Komisionin Evropian. Parlamenti i Shqipërisë ka patur një rol të jashtëzakonshëm gjatë këtij procesi, sepse kemi pasur të bëjmë me marrëdhënie të drejtë për drejta me parlamentet e 27 vendeve. Si thua, 3 institucione të larta të shtetit që janë marrë shumë kohë, kanë harxuar shumë kohë, energji, por sigurisht edhe para për çështjen e integrimit. Mendoni se ka ardhur koha që Ministria e Jashtme dhe Ministria e Integrimit tashmë të jenë një, për shkak se dhe ju vetë thatë që ky proces është parafruar, tashmë nuk ka më shumë, nuk ka nevojë për kaq shumë fonde, për kaq shumë kohë dhe njerëz për të marrë me këtë proces? Nuk janë vetëm këto 3 institucione, është i gjithë shteti shqiptar që është angazhuar në funksion të këtyre objektivave. Një partner shumë i rëndësishëm është Ministria e Brendshme. Në gjithë të punë që folëm ka të bëjë me luftën kundër krimit. Një partner shumë i rëndësishëm janë institucionet e drejtësisë. Partnerë të tjerë të rëndësishëm janë ato që merren me reformat deregullatore të ekonomisë, Ministria e Financave, doganat. Pa procesi ngërthen të gjithë institucionet e shtetit. Sa i përket pyetjes nëse duhet apo jo të shkrihet Ministria e Jashtme dhe Integrimit në një, kjo është një zgjidhje e cila Kroacia e ka bërë për shembull. E ka bërë, por Kroacia ka sfida të tjera nga Shqipëria. Ministria e Jashtme e Shqipërisë në prioritetet e saj ka patur integrimin e vendit në NATO, çështjen e Kosovës dhe me të lidhur ngushtë peshën rajonale të faktorit shqiptar, liberalizimin e vizave dhe procesin politik, pjesën politike të procesit të integrimit evropian. Ndërkohë që puna e Ministrisë së Integrimit është pikërisht koordinimi i gjithë këtyre agjencive shtetërore në mbledhjen e informacionit dhe shpërndarjen e tyre tek agjencitë përkatëse të Bashkimit Evropian dhe pastaj marrjen e informacionit nga Bashkimi Evropian dhe kthimin e këtij informacioni në detyra konkrete. Natyrisht, Parlamentit në këtë kuadër cila është Zoti Basha i vetëm një të fundit, vetëm më përmbledh si janë raportet tuaja me zonën Topalli. Vetëm një të fundit. Kjo do të thotë që Kroacia, e cila ka kaluar këtë proces më herët, mundet pasi procesi teknik është reduktuar që pjesën politike ta përfshijë në një ombrellë. Por edhe natyra e Ministrisë së Jashtme kroate është e tillë që ka sekretarë jashtëzakonisht fuqishëm të integrimit, të cilët akoma kanë pjesën dominuese të procesit teknik. Ministri i Jashtëm kroat mbetet përfaqësuesi politik, por ka teknike. Keni kërkuar ju Zoti Basha, keni kërkuar ndihmën e zonjës Topalli që të ndihmojë në diplomacinë parlamentare, siç e ka konsideruar ajo për ratifikimin e marrëveshjeve të Mosas. E keni kërkuar ju si Zonja Topalli nuk është shtet i huaj që unë të kërkoj ndihmën. Është detyrë primare e Kuvendit të Shqipërisë që të angazhoheshte në këtë proces. Jeni pjesë e një mazhorancë. Jeni kënaqur nga angazhimi i zonjës Topalli, Zoti Basha? Angazhimi i Kuvendit të Shqipërisë dhe i kryetarës Kuvendit në procesin e integrimit euroatlantik dhe europian të vendit
ka qenë padyshim një vlerë e shtuar në këtë proces. Pasi vetë procesi ngërthen jo thjesht ekzekutivët, të cilët kanë prerogativin e të bërjes politikës, e përcaktimit prioriteteve dhe ndjekjeve të tyre, po ka ngërthyer parlamentet e çdo vendi. MSA-ja dhe protokolli i ratifikimit në NATO ka kaluar në 27 parlamente. E shtuar, vlerë e shtuar apo e tepër Zoti Basha, dhe a jeni ndjeri i konkuruar në këtë kontekst? Absolutisht jo. Dhe një gjë, Zoti Basha, se publiku duhet trokiti për çështjen e vizave. Dhe kjo juve si ju pëlqeu, Zoti Nazar? Absolutisht. Më pëlqeu Absolutisht shumë, apo jo? Më pëlqeu shumë, por kam përshtypjen që premtimi juaj është virtual. Ai do të ishte real nëse ju do të kishit plotësuar ato kushtet që i ka plotësuar Serbia, pasaportat biometrike, kontrollin e kufive që ka plotësuar Maqedonia dhe Shqipëria është mbrapa. E para, e dyta, do të ishte premtim real ai për atë që folët 6 mujorja viti parë i mandatit ton 2 Cila është pyetja, Zoti Nazarku, përveç financimit tezave të opozitës? Pyetja është kjo, tani sikur ke folur me Aldo Bumç, se ishin në emision tjetër dhe Aldo kështu në të njëjtën linjë fliste, po miq jemi. Pyetja të njëjtës majorancë jemi, pikpamjet të afërta kemi. Pyetja është kjo, që juve keni dështuar marrëveshjen ad hoc për liberalizimin e vizave. Kjo është konstatim apo pyetje? Është konstatim I opozitës? I institucione të specializuar, jo e qeve të specializuar, jo qeve. mos them edhe konstatimi personal. Ku kemi dështuar? Sipas kësaj marrëveshje do duhet shkurtoj koha e shqyrtimit vizave, gjë që në fakt nuk është shqyrtuar, nuk është realizuar. Duhet ulet çmimi i vizave, nuk është realizuar. Duhet merreshin viza afat gjata për kategoritë caktuara, biznesmenësh, gazetarësh, persekutuarësh, figura shtetare të tjera që nuk janë realizuar. Domethënë, OIQ që financohen me parat Bashkimit Evropian, kanë arritur përfundime të tilla, mos them rastin tim konkret, kur ju jeni pa vizë, Zoti Nazar? Megjithëse kisha një shkresë të ministrisë e cila kërkonte që unë të pajisja me një vizë të natyre caktuar, ambasada i vendi mik këtu e refuzoi. Nuk e refuzoi, ju a dha për 6 muaj, ju e donit për më gjatë. Sigurisht, sepse sipas marrëveshjes së fjalë, pyetja është kjo, ju keni dështuar sipas gjithë. Kjo është pyetje, kjo është konstatim. Si? Kjo është konstatimi juaj. Zoti Basha. Jepni ju bilancin atë. Jepni ju bilancin e kësaj marrëveshje. Jo, domethënë një nga kriteret për të plotësuar, për të arritur te liberalizimi i vizat është që ambasadat e shteteve të huaja të refuzojnë deri në 3% të aplikimeve. Absolutisht. Aktualisht refuzohet mbi 20%. A dini ju se sa janë refuzuar para hyrjes në fuqi të liberalizimit të marrëveshjes lehtësimit të vizave dhe a dini ju se cilat tani po ju them. Refuzimi i vizave është ulur me 200% gjatë një periudhe 10 mujore. Deri para hyrjes në fuqi të marrëveshjes për lehtësimin e vizave, mbi 48% e aplikimeve të shqiptarëve refuzoheshin. Sot refuzon afër 20%. Shifra është e lartë. Kjo shifër e lartë nuk ka të bëjë as me besueshmërinë e dokumenteve tona dhe as me kriteret tjera të natyrës teknike që kanë të bëjnë me mirëqeverisjen e vendit apo jo. Kjo ka të bëjë kryesisht me ato çështje të cilat ne jemi munduar të sqarojmë edhe nëpërmjet fushatave publicitare të aplikimeve të gabuara në sportelet e gabuara. Pra nëse dikush do të shkojë në Zvicër, do t'i drejtohet ambasadës zviceriane. Nëse i drejtohet ambasadës franceze, kjo sjell një refuzim aplikimi. Ç'është më e keqja, nëse njëti person aplikon brenda 3 muajve, nëse njëti person aplikon brenda 3 muajve, ai refuzohet përsëri sepse ka një hark kohor 6 mujor që të kalojë. 2 aplikime të refuzuara nga një individ, vetëm për shkak të keq kuptimit, po, sepse sistemi është ndërlidhur. Vetëm për shkak të keq kuptimit, kemi një person, nuk është vetëm fatkeqësia që aty është refuzuar 2 herë viza, po kjo statistik na figuron në mund të jetë rast i veçantë sepse njerëzit ka edhe kategori të tjera të cilat kanë të bëjnë për shembull me tregimin e kontove bankare. Apo kanë të bëjnë me paraqitjen e garancive në rastin e vizitave shëndetësore. Pra, edukimi i publikut sa i përket marrëveshjes strikte të lehtësimit vizave është në proces e sipër. Por fakti është që pas marrëveshjes së lehtësimit vizave ne kemi prerë me 200% refuzimin e qytetarëve shqiptar në sportele. Tani, ndërkohë që ndodh kjo, e gjithë vëmendja jonë është në procesin e liberalizimit vizave dhe ne do të vazhdojmë ta mbajmë vëmendjen këtu, sepse nëse shqiptarët do të mund të arrijnë të lëvizin të lirë në hapësirën Schengen brenda qershorit të vitit 2010, kjo është një betejë të cilën ja vlen ta luftosh me çdo mjet. Edhe kjo është një datë shumë e afërt. Si është datë shumë e afërt. Zoti Basha, meqense jemi në një kakofoni datash siç u përmend, ka disa deklarime që lidhen me antarësimin e plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ka një datë të vitit 2012,
një parashikim bërë nga presidenti, ka një datë që thuhet në 2014 cituar nga kryeministri, a ka një datë për afërt, a ka një analizë shteti shqiptar se kur mund të jetë antar me drejtat plota i Bashkimit Evropian? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë. Në Bashkimin Evropian, Shqipëria do të hyjë si shtet më vete apo do të gjykohet në blok me Malinezi, Maqedoninë dhe sidomos Serbinë? Pyetjet e këtyre, përgjigjet në këtyre dy pyetjeve janë akoma për t'u dhënë. Askush nuk mund të përgjigjet atyre me saktësi. Sigurisht ne mund bëjmë parashikimet tona. A keni një analizë tuaj? Sigurisht. Pjesë e kësaj analize është dhe domosdoshmëria për të aplikuar me presidencën çeke. Sepse aplikimi me presidencën çeke i hap rrugë objektivit ton të marrjes së statusit kandidat në harkun kohor tetor 2000. Antari plot pyeta, antari plot kur mendoni? Qofse më lejoni? Po. Marrjes së statusit kandidat në periudhën tetor 2009, mars 2010 që bie në presidencën spanjolle. Hapjen e negociatave gjatë presidencës spanjolle ose maksimumi gjatë presidencës belge dhe mbylljen e këtyre negociatave brenda një kohe sa më shkurtër. Nga ana jonë mendoj se gjërat po ecin në drejtimin e duhur. Në qoftë se ndryshimi rrënjësor i Shqipërisë dhe i imazhit të Shqipërisë vazhdon në këtë drejtim, atëherë procesi nuk ka arsye mos të përmbyllet brenda asaj kornize kohore që ju referuat e ka dhënë kryeministri Berisha 2014. Por në fakt e ka dhënë dhe ministri i jashtëm çek, Schwarzenberg. 2014 brenda 5 vjetësh ne mund të jemi antar me shikohet drejtat. si një mundësi për antarësimin e Shqipërisë me drejtat a mund të plota. thoni- A mund të ndodhin? Po. A mund të ndodhin gjërat të paparashikuara? Sigurisht që po. Çfarë mund ndodhin? Mund ndodhi që Bashkimi Evropian të kalojë ngërçet institucionale të tilla që do të rëndojnë aftësinë e Bashkimit Evropian për të absorbuar si antar plot vende të tjera. Nuk flasim nëse ka Mund të ndodhë që zhvillime në rajonin ton të përdoren, veçanërisht marrëdhëniet bilaterale, për të ngadalësuar ecjen përpara të një vendi apo të një vendi tjetër. Mund të ndodhë që ajo shkollë mendimi që ju përmendet, që ekziston, që vendet të futen si paket dhe jo një nga një, siç është deri tani, pra në bazë të performancës së tyre, të prevaloj dhe ta përshpejtoj procesin. Ajo që ne duhet bëjmë është angazhimin ton politik për reformat e brendshme, të cilin e kemi, ta vazhdojmë dhe në të njëjtën kohë të jemi gati për t'ju përgjigjur çdo situate eksterne të jashtme. Dhe një pyetje të fundit para se të fut spotin publicitar dhe pastaj zoti Nazar do jap më një herë fjalën. Zoti Basha, a mund të thoni ju shqiptarëve sot, gjithë publikut që keni përballë dhe atyre që na shohin, çfarë janë avantazhet e qytetarëve nga antarësimi në Bashkimin Evropian? 92% shqiptarëve të pyetur për këtë pyetje thonë vetëm lëvizje e lirë, pra lëvizja pa viza. Dhe kam përshtypjen që Shqipëria është vetmi vend i Evropës sot, ose përfshirë ato vende që janë antarë të Bashkimit Evropian që prej 2004-s, që ecën drejt bashkimit pas sqaruar asnjë prej qytetarëve vetë se cilat janë avantazhet. Po, koha midis momentit që më dhatë dhe reklamave është shkurtër, po do mundohem. Është lëvizja e lirë e qytetarëve. Duhet mësohen dhe ministrat flasin në mënyrë koncise. Lëvizja e lirë e qytetarëve në Bashkimin Evropian. Këtë e tham se e din 92% shqiptarë, veç kësaj ta përmbyllim brenda para antarësimit të Shqipërisë në BE. Tjetër. Është tregtia e lirë, pra lëvizja e lirë, pa dogana, pa letra, pa kontrolle midis Shqipërisë dhe çdo vendi tjetër të Bashkimit Evropian. Është zhvendosja e shqiptarëve në hapësirën europiane si qytetarë europian. Pra nëse gjendet një punë në Spanjë apo në Danimarkë dhe ti mund të punësohesh atje, mund të lëvizësh me familjen tënde dhe të jetosh si qytetar i barabartë i atij vendi, madje të kesh të drejtën të votosh për të gjitha zgjedhjet me përjashtim të zgjedhjeve kombëtare, pra për parlamentet e atyre vendeve. Këto janë avantazhet që sa i përkasin asaj mundësia të shqiptarëve për të bërë pjesë e Europës në mënyrë më të lirë, më të imagjinueshme. Por avantazhe shumë të rëndësishme janë ato që ndodhin brenda Shqipërisë me procesin e antarësimit. Nuk ka rëndësi nëse bëhet fjalë për, apo ka shumë rëndësi, nëse bëhet fjalë për shkollat, për spitalet, për standardin e prodhimeve bujqësore, për standardin e kujdesit për të moshuarit, nëse bëhet fjalë për peshkimin, nëse bëhet fjalë për pyllëtarinë apo ambientin, nëse bëhet fjalë për politikat e punësimit dhe benefitet e mospunësimit, Bashkimi Evropian vjen me një set standardesh, të cilin vendi antar duhet t'i plotësoj me do e mos. Në disa fusha, vendi antar, ku nuk arrin t'i plotësoj, merr ndihmë nga Bashkimi Evropian. Ndihmë financiare, qoftë kjo në ndërtim infrastrukture, qoftë kjo në sigurinë e ushqimit apo të medikamenteve, qoftë kjo në politika të zbutjes së varfërisë apo të asistencave sociale. Pra je pjesë e një familje që ka standarde të larta dhe buxhet për të mbështetur këto standarde. Pra gjermanët, francezët, britanikët do punojnë që ne të ngrem standardet tona, zoti Basha. Kështu përkthej. Ky është një mentalitet që ka ekzistuar në disa vende të mesdheut më përpara, por nuk është realitet. Spotet publicitare kthehen pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë emision të serisë fundit.
Dhe emision në fundit serisë ministrave përballë shtypit, Ministria e Shëmbëlsisë bashkë përballë një paneli gazetarësh, pjesën e parë është folur për antarësimin për paraqitjen nga ana e Shqipërisë kërkesës për statusin e vendit kandidat, si dhe të gjithë detyrimet dhe drejtat, aplikimin për antarësim në BE, quhet në gjuhën më zyrtare. Kishin një pyetje po? Po, në fakt jo në lidhje me temën e parë. Jo, tema parë po e mbyllim. E quajmë të mbyllur, Ka shumë tema tjera. Zoti Basha, ndoshta edhe në kontekst një krize ekonomike globale, që edhe pse në Shqipëri duket se kemi situatë pak më të shëndetshme se ajo që qasat në botë, kjo nuk do të thotë që nuk duhet ndjehemi të shqetësuar. Çfarë keni bërë ju gjatë qëndrimit tuaj në krye të Ministrisë së Jashtme për atë që vetë gjysmë majorancë keni quajtur diplomaci ekonomike? Vetë kryeministri Berisha në konferencën e fundit të ambasadorëve e ka quajtur si kartën e vetme të punës së ambasadorëve. Por sa më konkretisht ju lutem, një ambasador i cili ka sjell në Shqipëri këtë investitor të madh konkretisht? Kemi bërë shumë pak. Kemi bërë aq pak sa ndoshta nuk ja vlen që kjo pyetje të marrë një pjesë të mirë të emisionit. Dhe arsyeja pse kemi bërë pak janë dy arsye. E para sepse gjithë vëmendja e Ministrisë së Jashtme në këtë periudhë kohore është fokusuar tek NATO, Kosova dhe Bashkimi Evropian. Dhe së dyti sepse ajo pjesa e mekanizmit të Ministrisë së Jashtme që merret me diplomacinë ekonomike është modeste si në personel ashtu dhe në mjete. Shteti ka një numër agjencisë të cilat merren me investimet e huaja. Më prominenti është padyshim Albinvesti, që është krau i Ministrisë Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, i ngarkuar dhe i mandatuar plotësisht nga qeveria për thithjen e investimeve të huaja dhe për imazhin e Shqipërisë para investitorëve të huaj. Megjithatë, ajo që ne kemi bërë dhe që kemi arritur të bëjmë është që në çdo kontekst bilateral, në veçantë në kontekstin bilateral, t'i japim një dimension sa më prominent, sa më të pranishëm përfaqësimit ose le të themi prezantimit të Shqipërisë si një vend i oportuniteteve për biznes. Këtë kemi bërë në çdo vizitë dypalqe, absolutisht në çdo vizitë dypalqe të ministrit të jashtëm, të kryeministrit dhe të autoriteteve të tjera, në agjendë ka dominuar në një racio 40 deri në 60%. Në vizitën time të fundit në Arabi Saudite e përmbysur, 60% ka qenë ekonomike, 40% politike, ka mbizotruar kontakti me botën e biznesit dhe me agjencitë e investimeve, qofshin këto publike apo private. Janë organizuar në një periudhë 2 vjeçare 4 konferenca madhore jashtë Shqipërisë, në Londër, në Paris, në Berlin dhe në Washington për thithjen e investimeve dhe janë organizuar në një do të thojë në një frekuencë çdo 3 mujore këtu në Tiranë, jo nga Ministria e Jashtme, po me mbështetjen dhe të Ministrisë së Jashtme, forume ekonomike. Cila është e ardhmja e kësaj? E ardhmja e kësaj është që Ministria e Jashtme të rekrutoj personel i cili është i trajnuar dhe i aftë të përgjigjet kësaj sfide madhore që është diplomacia ekonomike, që do të thotë në radh parë të prezantosh arritjet e vendit tënd si një vend i sigurt, si një vend me avantazhe në legjislacion dhe me avantazhe geopolitike, resurse etj. Dhe së dyti të krijosh një rrjet të qëndrueshëm dhe konkret me investitorët. Duhet bëjmë parimisht, ne gjithmonë e dimë shumë mirë problemi është në këtë kuadër ne kemi hapur një konkurs për identifikimin e personelit që mund ta mbështesë. Për fat keq, diplomacia tradicionale shqiptare nuk posedon një kadër kuadrosh të cilët do të mund të viheshin në shërbim të kësaj filozofie. Edhe ajo pjesë që ka qenë në ish Ministrinë e Tregtisë së Jashtme ka operuar në rrethana krejt ndryshme. Por për fat të mirë, kemi një numër jashtëzakonisht të madh studentësh që kanë studiuar jashtë vendit dhe këtu në Shqipëri, të cilët janë të pajisur, të diplomuar sigurisht, dhe në diplomime sipër, të cilët janë të pajisur me njohuritë e nevojshme për të ecur përpara. Kemi një marrëveshje me Mbretërinë e Belgjikës dhe me Konfederatën Zviceriane për trajnimin e këtij personeli dhe besoj se në një periudhë 2 vjeçare Ministria e Jashtme, në qoftë se realizon këto programe, do të jetë tërësisht e aftë ta kthej diplomacinë ekonomike në pikë qendrore të aktivitetit të saj. Por edhe një herë theksoj, nuk ka qenë për shkak të mungesave të saj dhe nuk mund të ishte për shkak të prioriteteve, nuk mund të ishte në këto 2 vjet ku ne jemi marrë me çështje të tilla si NATO, Kosova dhe BE. Kryeministri Berisha në mbledhjen para konferencës ambasadorëve i quajti absolutisht prioritet të diplomacisë shqiptare dhe nuk besoj se nuk e dinte që një pjesë e madhe të punës do ta kishte edhe MSA-ja, do ta kishte aplikimi etj. Sigurisht, domethënë thirrja e kryeministit Berisha ka qenë pikërisht për një ndryshim të fokusit të Ministrisë së Jashtme. Dhe që nga momenti i shpalljes së kësaj iniciative publikisht nga kryeministri në konferencën e ambasadorëve, puna në këtë drejtim është intensifikuar. Konkretisht, në gjithë postet tona në fuqi ekonomike si po them Kina, Brazili, India,
apo vendet tjera, ne poshtojmë nga një post diplomatik me atashe ekonomik. Në gjithë vendet e Bashkimit Evropian po bëjmë një të gjëra. Po hapim ambasada pas një konsiderimi të kujdesshëm, sepse çdo ambasadë kushton para, në vende ku interesi ekonomik është mbi zotërues mbi atë politikë dhe nuk dua të përmend, po vendet pasura me Pra ka qenë problem personeli deri tani çështja ka qenë problem prioriteti politik dhe resursesh. Prioritetet politike të Ministrisë së Jashtme në këtë periudhë kanë qenë ekskluzivisht të vestuara në proceset që sapo përmenda, NATO, duke mbetur te diplomacia. Flasim pak për ambasadorët. Prej më shumë se një viti Shqipëria nuk ka një ambasador të saj në Gjermani. Dhe çështja e këtij ambasadori është ndruar edhe në një ngërç mes presidentit Topi dhe kryeministrit Berisha. Emri i ambasadorit i cili kaloi në parlament në komisionin e jashtëm, Mal Berisha, u rozua dhe mund t'i kemi një emër të dytë, Valter Ibrahimi, ende pa shkuar te presidenti. Përse ndodhi kjo zgjatje dhe çfarë humbjesh ka diplomacia shqiptare ose më mirë shteti shqiptar me mungesën e një ambasadori në një vend aq të fuqishëm sa Gjermania? Duke llogaritur pastaj edhe ambasadorin në Serbi, në Egjipt, në Spanjë dhe të tjerët. Por ky është simboli i gjithë kësaj historie. Procesi i emërimit të ambasadorëve është një proces konsensual që ngërthen gjithë institucionet kryesore të shtetit. Investon Ministrinë e Jashtme, Kryeministrinë, Kuvendin e Shqipërisë dhe Presidencën. Mbeti dhe presidenti i gjithë procesi. Investon të gjithë institucionet që përmenda. Është e pashmangshme dhe kjo ndodh edhe me vende me demokraci 250 vjeçare që proceset të tilla konsensuale shpesh herë nuk ecin me ritmin, me shpejtësinë e duhur apo me cilësinë e duhur. Dhe kjo që ka ndodhur këtu nuk është e pazakontë as për procesin në Shqipëri, ka ndodhur edhe më përpara. Çfarë ndodh tani? Ambasadori është padyshim titullari i ambasadës dhe ka vendin e tij protokollar. Por asnjë nga ambasadat që ju përmendët, të cilat pjesa dorëmuese tani janë me titullarët apo në pritje të titullarëve, asnjë prej tyre nuk ka pushuar funksionimin normal. Në mungesën e një personi i cili ka titullaturën e ambasadorit, kemi të bëjmë me një të ngarkuar me punë. Dhe i ngarkuari me punë ka absolutisht të njëjtat drejta dhe të njëjtat detyrime siç ka dhe ambasadori. Ka të njëjtin për një shtet që nuk kemi ambasador se presidenti nuk bie dakord me kryeministrin apo ministrin e jashtëm për emrin e ambasadorit. Kjo është arsye. Nuk është 10 nga 100 diplomata nuk janë si ambasadët tona që kanë 4 veta atje. Nuk është kështu. Ajo që dua t'ju them është që në Gjermani, për shembull, i ngarkuari me punë është një punon shumë mirë, por jo, është një ish drejtues i lartë i Ministrisë së Jashtme, i cili pas përfundimit të kësaj detyre, pas dërgimit të ambasadorit tjetër, po ashtu do të emërohet ambasador. Dhe në çdo vend tjetër ne kemi pas njerëz të formatit ambasadorit, po që s'kan patur kapelin e ambasadorit. Do të thonë, ka qenë presidenti Topi, shkaktari që ne kemi një ambasador. Absolutisht, këtë po e thoni ju, unë po ju them që procesi i emërimit të ambasadorëve, si në çdo demokraci, është një proces konsensual dhe për këtë arsye ka komplikimet e tij. Zoti Basha, unë do të ndalesha pak te çështja e Kosovës, meqense ju e konsideruat dhe prioritet. Kam dy pyetje për cilat dua një përgjigje të shkurtër. E para, në sa vende ka ndikuar diplomacia shqiptare, shtete në cilat e kanë njohur Kosovën? Dhe e dyta, është folur gjatë dhe është diskutuar gjatë pjesëmarrja e Shqipërisë si anëtare e konferencës vendeve islamike. Është justifikuar shumë herë kjo me faktin se këto vende do të njohin Kosovën, do të jenë mbështetje për to, rezultoi që nuk ishte e vërtetë gjithë kjo. Do ta rishon Shqipëria vendin e saj në këtë konfederat? Ose konsideroni dështim faktin që asnjë nga këto vende nuk e ka njohur Kosovën? E dyta nuk është e vërtetë. 10 vende nga vendet e konferencës islamike. Pjesa më e madhe atyre vendeve. 10 vende nga vendet e konferencës islamike, 20% e anëtarësisë tyre afërsisht. U shkonit ju dhe zonja Topalli në Arabi Saudite për shembull, janë dashur shumë përpjekje. Po do doja kanë ndikuar më shumë. Do doja përgjigje për pyetjen e parë, në sa vende ka ndikuar diplomacia shqiptare në njohjen e shtetit të ri të Kosovës? Vetë pyetja është e tillë që unë mund të përgjigjem në dy mënyra. Mund të përgjigjem me 2 fjalë apo mund të përgjigjem më gjatë? Me 2 fjalë. Në të gjitha vendet që ka njohur Kosovën. Me thënë, ka qenë diplomacia shqiptare ajo që ka bërë të mundur njohjen e shtetit të ri të Kosovës në këto vende. Jo thatë sa ka ndikuar. Po pra në sa vende? Ka ndikuar në të gjitha vendet që ka njohur Kosovën. Por a ka qenë decizive thoni vetëm diplomacia shqiptare pëse? Kjo, në qoftë se ju thoni a ka qenë decizive diplomacia shqiptare, do të thoja që kjo pyetje Pse ka ngjesur ky proces? Pse ka ngjesur ky proces tashmë? Nuk ka ngjesur proces, e keni gabim. Ka shumë javë që nuk ka më njohje. Ka shumë javë që nuk ka njohje. Kjo është edhe thelbi i deklaratës. Po të marrim një krahasim kronologjik të njohjes së ish republikave jugoslave pas pavarësisë tyre. Do të shikojmë se me përjashtim të Malezi, Kosova ka ecur më shpejt se secila prej tyre. Më shpejt se secila prej tyre. Ky është fakt.
Një vit pas shpalljes pavarësisë, Slovenia dhe Kroacia njiheshin akoma vetëm nga 3 vende. Një vit pas shpalljes pavarësisë, Kosova njihet nga 55 vende, mesatarisht nga 1 vend për javë. Së dyti, cilësia e vendeve që i ka njohur Kosovën. Këto vende përfaqësojnë sot mbi 2/3 e prodhimit brendshëm brut të botës. Këto vende përfaqësojnë sot shumicën dërmuese të vendeve anëtare të NATO-s dhe Bashkimit Evropian dhe demokracive të tjera të rruzullit si Japonia, Australia e tjerë. Pra, në rrafshin e kronologjisë krahasuese me vende të tjera dhe në rrafshin e cilësisë së njohjeve, njohjet kanë ecur shumë mirë. Procesi duhet vazhdojë. Ngecja e procesit do të paraqiste probleme për objektivat që Kosova i ka vënë vetes. Diplomacia shqiptare është investuar në këtë proces në 4 plane. Mund t'i Po, vetëm shkurt lutem që mos. Shkurt sepse çështja diplomacie nuk janë çështje kimie ose matematike. Së pari, në momentet para pavarësisë, 3 momente kyç. Momenti i paketës Ahtisari dhe kërcënimit nga Rusia për ta bllokuar në Këshillin e Sigurimit. Ishte diplomacia shqiptare që i parapriu procesit në tavolinën e Atlantikut të Veriut, në Shkup, publikisht dhe pastaj në gjithë forumet e tjera, duke kërkuar që, duke kthyer mbrapsht argumentin që kemi të bëjmë me një pavarësi të njëanshme, duke thënë që bllokimi i njëanshëm rus nuk mund bëhet pengesë për një investim 10 vjeçar të Kosovës. Dhe fraza bllokimi i njëanshëm, bllokim unilateral, u adoptua në terminologjinë e diplomacisë botërore, por ishte një frazë që u prodhua në Tiranë, një koncept, se s'bëhet fjalë për frazë. Zbrapsi pra një pozicion i cili mund paraqiste rreziqe në atë moment. Së dyti, kur ishte e qartë që përsëri Këshilli i Sigurimit nuk do të vepronte, teza e lançuar se tashmë plani Ahtisari përbënte konsensusin më të gjerë të mundshëm për pavarësinë e Kosovës dhe se NATO dhe BE duhet të merrnin përgjegjësi për të përmbyllur investimin e tyre, po kështu u lançua nga Tirana zyrtare. Dhe së treti, e ashtu quajtur pavarësi e koordinuar, pra jo pavarësi e njëanshme, që është një frazë e cila përdoret rëndom. Ky ishte investimi paraprak për pavarësinë e Kosovës. Investimi sotëm konsiston në 3 faktorë kryesorë. Së pari, në njohjen e Kosovës nga sa më shumë vende. Dhe kjo zhvillohet me disa metoda diplomatike të qarta. Së pari, kontaktet bilaterale. Ne sot kemi jo vetëm ministrin e jashtëm, kryeministrin apo institucionet e tjera dhe përfaqësuesët e tjerë të lartë shtetit, të cilët investohen në çdo takim bilateral për Kosovën, por ne kemi të dërguar special për Kosovën. Një fakt që nuk është bërë publik, pasi bërja publike e këtij fakti nuk konsiderohet të jetë me avantazhe për sa i përket agjendës tonë dhe konkurimit agjendës tonë me atyre që e kundërshtojnë njohjen e pavarësisë. Por Shqipëria për më shumë se 1 viti zbaton në mënyrë rigoroze dhe full time, 100% kohës, praktikën e të dërguarve të posaçëm, të cilët nga Amerika Latine, në Afrikën subekuatoriale, në Oqeanin Paqësor, ne kemi sot një prezencë rotative të dërguarve tanë special, emisarëve tanë special, 2 nga cilët janë nivelit të lartë. Sa është numri i tyre? Dhe të tjerët janë të niveleve ambasadorë dhe se kjo na shërben edhe si lajm për ditur që Shqipëria ka kaq emisar për çështjen e Kosovës. Preferoj të mbetem te kjo pjesë. Së dyti, kemi atë që quhet, dhe kjo lidhet me atë që thatë për konferencën islamike. Unë fillin se the 4 kështu, 4 fusha, tani kemi së dyti. Jo, jemi tek pjesa e njohjes. Nuk e humbur. Janë edhe 3 pika tjera, 3 fusha të kësaj. Si gjatë. Nuk e humbur, mos ke merak, vetëm më ndiq ti. Më ndiq ti. Si gjatë. Kosova ka shtetin e vet tani, merrem çik me Shqipërinë se po për respekt të zonjës Meta, po si dëshiron. Unë kuptoj që je shumë gentil me zonjat, problemi është ky që a mund të përgjigjem pyetjes zoti Fevziu apo nuk ka interes? Fevziu e di. Vazhdo. Avancimi i argumentave tona në rrafshin shumë palësh është shumë i rëndësishëm. Pse? Kemi patur të bëjmë me një ofensiv diplomatike të Serbisë me mbështetjen e faktorëve të rëndësishëm si Rusia, të cilat janë munduar ta paraqesin Kosovën si një rast secesioni, ndarje, si një rast i cili krijon probleme me drejtën ndërkombëtare, si një rast i cili krijon probleme dhe precedent me shumë vende të cilat janë subjekt i ofensivës tonë diplomatike. Qëllimi kryesor i ynë është të stopojmë argumentat kundër njohjes Kosovës dhe të avancojmë argumentat tona. Dhe kjo nuk bëhet duke u larguar forumeve të tilla të rëndësishme, si konferenca, si organizata konferencës islamike, ku bëjnë pjesë 57 vende anëtare të OKB-s, apo forumet të tjera, qoftë kjo edhe e Ligës Arabe, apo Unionit Afrikan, apo Unionit të vendeve me të ardhurat mesme, apo edhe vetë nismës së vendeve të paangazhuara. Prezenca në të gjithë këto forume ka një qëllim dhe vetëm një qëllim: shpalosin e pozicionit ton, mbajtjen e pozicionit ton, avancimin e pozicionit ton dhe mundjen e pozicionit të kundërshtarit. Çfarë kemi arritur?
Ne sot kemi premtime për njohje nga një numër i madh vendesh, të cilat me periudhën 17 shkurt, 17 mars të vitit kaluar u shprehen me hezitim për ngjarjet në Prishtinë. Ky është padyshim një sukses i presingut diplomatik që Shqipëria ka mbajtur, një presing që ka kushtuar përkushtim politik, vullnet politik, por dhe resurse. Dedikim diplomatësh dhe dedikim tuaj për këtë çështje, zoti, për Kosovën, zoti Basha. Për çështjen e Kosovës, ka një fond për caktuar sigurisht që Ministria operon me një buxhet të saj dhe buxheti ndahet në aktivitete ndryshme. Qofshin kjo për sa i përket aktivitetit drejt për drejt diplomatik, organizimit të aktiviteteve shumëpaqe. Pyetjes drejt për drejt, ka një përgjigje? Sa është buxheti që përdor Ministria për çështjen e Kosovës, marketingun diplomatik? Është një buxhet mëse i mjaftueshëm për është mëse i mjaftueshëm për të kryer aktivitetin që po mendoj. Buxhetin e ministrisë mund ta shikoni në faqet të ministrisë. Nuk është i detajuar. Po pyes për çështjen e Kosovës, sa është buxheti që përdor Ministria juaj? Sigurisht që nuk e kam harruar, por ka dhe çështje të cilat është më mirë të mbeten pa thënë. Po të kalojmë pak tek raporti. Dini sa ka Serbia? Sigurisht që e di. Sa është? Buxheti i Serbisë për Kosovën për vitin e kaluar ka qenë 230 milionë euro. Sa? Për këtë vit. 230 milionë euro. Për këtë vit. Për këtë vit do të shikojmë, nëse i mbledhin taksat ashtu siç premtojnë. Është diçka e përafërt me Shqipërinë që dha. Kalojmë pak tek një institucion i rëndësishëm që është Departamenti Amerikan i Shtetit, cilin nuk besoj se do ta konsideroni si opozitë apo që Falni, mund të mbarojmë me këtë pjesë të kalojmë te departamenti? Po se shumë gjatë. Dy fushat e tjera që përmenda janë fuqizimi i strukturave të Ministrisë së Jashtme të Kosovës, gjithë ndihmën që ne mund të japim për këtë, dhe avancimi i bashkëpunimit dy palësh. Bashkëpunim që është kryesisht në fushën ekonomike, të infrastrukturës, të energjetikës e tjerë. Këto janë 4 fushat kryesore ku diplomacia shqiptare sot vazhdon të jap kontribut të pandërprerë dhe vazhdon të dedikojë resurse njerëzore dhe financiare në shërbim të arritjes së një objektivi madhor kombëtar që është antarësimi i Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, antarësimi i Kosovës në Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë. Zoti Nazarko. Po thoja, raporti i fundit i Departamentit Amerikan të Shtetit është padyshim më i ashpri i këtyre 4 vjetëve të fundit. E keni gabim. Përfshi edhe vitin 2005 kur I keni raportet përpara? I kam përpara pjesën lexoni 2005 dhe lexoni pjesën e headline-eve, pjesën e titujve dhe në pjesën e lexoni raportin. Jo, pikërisht, po pjesa e titujve ju e dini shumë mirë, pjesa e titujve raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për vitin 2008 për 2008 më fal tani. Ka të bëjë me të drejtat e njerëzit. Të lam që të shpjegoje zonjës 4 pika dhe gjerësisht, gjatësisht e në gjitha formën. Shtroni tezat tuaja. Jo, janë tezat e Departamentit Amerikan të Shtetit. Zotri, sipas cilëve, thuhet se qeveria gjatë këtij viti dhe nuk citon, nuk i atribuon dikujt, por e konsideron si fakt të mirëqenë, të pranuar universalisht atë që qeveria gjatë këtij viti tentoi që të merrte kontroll më të madh mbi institucionet e pavarura siç është drejtësia, zyra e prokurorit përgjithshëm dhe media. Qeveria ndërhyri në procesin vazhdim, siç është ai i shpërthimit të depos 15 marsit, shpërthimi 15 marsit në depon e Gërdecit, dhe ndërsa një farë progresi shënuar drejt luftimit të trafikimit njerëzor, prap ngelet problem, ajo çka është më rëndësishme është edhe çështja e hetimit me çështjen Fazdiç, ku raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit thotë se ekspertë ligjorë konsiderojnë kërcënimin e Ministrisë së Brendshme drejt prokurorëve si një përpjekje të qartë për të kërcënuar zyrën e prokurorit përgjithshëm, për të përfshirë në çështjen Fazdiç, i cili dyshohet se ka lidhje me zyrtar të lartë qeverisë. Pra ky është raporti i ashpër, zoti Basha. Zoti Nazarko, ju thatë që do të opozita këtë. Ju thatë që do të opozita thotë, po nëse. Ju thatë që do të lexoni titullin, pastaj lexuat raportin. Tani më lejoni që ju them se çfarë thotë raporti për çështjen e Gërdecit. Disa grupe shqiptare të medjave pretenduan që qeveria ndërhyu me hetime. Pra, është e qartë se konstatimi i Departamentit të Shtetit në këtë rast mbështetet mbi atë që kanë thënë mediat shqiptare, dhe nuk thot që është ndërhyrë, por thot mediat shqiptare. Sigurisht, as Departamenti Amerikan i Shtetit, as qeveria shqiptare nuk janë përgjegjëse për atë që grupet caktuara mediatike pretendojnë. Në fakt, ky raport, zoti Nazarko, dhe kjo duhet ju interesojë si antar i medias, është pikërisht ky raport që ngren lart mos ndërhyrjen e qeverisë shqiptare në media. Mediat thot raporti, të mbarojmë, pastaj parashtoni argumentet. Mediat thot raporti mbi pushtetet e pavarura. Mediat thot raporti operuan të lira nga kontrolli qeveritar. Edhe një herë, kontrolli mbi pushtetet e pavarura mund ta kritikon te qeverinë lirshëm.
Tani dhe shiko se është... Më falje. Do më thësh, është fyërje për inteligjencën tonë, që ju zotrit, të merrni pasajet nga raporti. Dhe unë mendoj që është subjektive. Kryet titujt. Qeveria ka ndërhyrë në pushtetet e pavarur si drejtësia. Absolutisht jo. Ky është leximi ekskluzivisht i atyre që duan ta shohin realitetin me syze të zeza. Po, edhe Departamenti Amerikan i Shtetit. Departamenti Amerikan i Shtetit është ai departament i cili pranon aplikimin ton për NATO, është ai departament kryetarja i cilit takoi kryeministrin para një muaji. Është ai departament i cili dërgoi këtu asistent sekretarin për Europën dhe bëri deklaratën që progresi i Shqipërisë është mahnitës. Nuk janë deklarata për çim plenar. Këto janë deklarata me gojë para kamerave. Këto nuk janë për çim plenar, në mënyrën se si e lexoni ju raportin, në mënyrën se si e lexojnë opozita raportin dhe në mënyrën se si e lexon qeveria raportin. Pastaj se çfarë sa kohë që flet si ministri i jashtëm je elegante, po kur flet si zëdhënës i qeverisë kalon në se këta janë konsultime personale. Fakti është. Ju e dini fare mirë që në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit ka atribuime, edhe është rasti aty që thoni ju disa grupet mediash, ky është atribuim. Ka dhe përfundime të tipit kategorik. Dhe përfundimi i tipit kategorik është që qeveria ka ndërhyrë gjatë vitit kaluar në pushtetet të pavarura si drejtësia. Edhe kjo është një gënjeshtër e pastër. Dakor. Titulli, siç e lexuat ju, ja keni thënë ambasador. Titulli, siç se tha dhe dia, i tha që raporti është real, tha. Apo tha dhe dia që kjo që thatë ju është gënjeshtër e pastër, sepse titulli thotë qeveria tentoi të ndërhynte. I referohet investigimit të Gërdecit, zoti Nazarko, dhe kur e hap raportin, hapin një raportin, do të jap faqen. Ka një fjali ku thotë media, grupe mediatike shqiptare pretenduan se qeveria ndërhyu në investigimin e Gërdecit. Tani të kalojmë te kjo pikë, se kjo është shumë e rëndësishme për mendimin tim dhe duhet trajtuar, zoti Fevziu. Por dëshiroj ta trajtoj në lirinë time dhe pastaj ju mund të përgjigjeni. Kjo ka të bëjë me një problem themelor, cilin raporti e trajton shumë qartë. Raporti merret me një dinamikë shumë të rëndësishme, që është dinamika e të drejtave të njerëzit. Është një raport që bëhet për të gjitha vendet e botës. Të thuar se Shqipëria ka një rekord perfekt me drejtat e njerëzit është e pavërtetë. Asnjë vend nuk ka rekord perfekt me drejtat e njerëzit. Shqipëria vjen nga një e kaluar shumë e hidhur dhe bën progres përpara. Raporti thotë pati progres përpara në respektimin e drejtave të njerëzit. Qeveria shqiptare nis titulli që ju vendos mos ta lexoni. Përgjithsisht, më falni, s'kalojmë te korrupsioni, por një minutë. Leoni të mbaroj. Përgjithsisht respektoi të drejtat e qytetarëve. Qytetarët dhe mediat kritikuan lirisht qeverinë dhe veçanërisht tek pjesa e mediave, ndalet gjatë duke thënë se nuk është qeveria ajo që kërcënon lirinë e mediave, por janë pronarët e mediave, mënyra se financohen ato dhe mungesa e transparencës. Politikat editoriale u diktuan, thot raporti, jo nga qeveria, por nga interesa ekonomike dhe të një atyre tjetër. Është Top Channel, janë disa, zotin Azako. Kjo ka të bëjë me thelbin e çështjes. Pse, cili është thelbi i çështjes? Shqipëria ka një natyrë unike sa i përket mediave në raport me Europën. Është i vetmi vend në Europë, në njohurinë time si ministër i jashtëm i Republikës, që nuk lejon administratën shtetërore nga i pari tek i fundit të çojnë në gjyq gazetar për shpifje, qoftë civile, qoftë penale. Është i vetmi vend që nuk kërkon nxjerrjen e burimeve nga gazetarët. Po ju përmend disa shembuj të Europës qendrore pa përmendur cilat shtete. I pari nuk është në një merit se ka zhvlerësuar akuzat. Të cilat praktikisht. Pikërisht. I ka zhvlerësuar. Të cilat kaluan legjislacion jo më shumë se një vit përpara, ku detyruan gazetat që për çdo përgënjeshtrimi të japin të njëjtin vend që japin lajmet. Këtu absolutisht nuk ka asnjë përpjekje qeverisë për të ndërhyrë në mediat e pavarura. Përkundazi, ato operojnë në liri të pakufizuar dhe të paprecedent me vendet e tjera të Europës. Problemi tek mediat është i natyre politike dhe me që unë këtu jam si ministër, si njeri politik, jo vetëm si ministër i jashtëm, tani duhet ta lë pak me një anë ministrin e jashtëm dhe të flas për problemin që unë e konsideroj një problem real të shoqërisë shqiptare. Problemi real i shoqërisë shqiptare për mendimin tim është raporti që ka ndërtuar disa individ caktuar me pushtet me mediat në Shqipëri. Individ të cilët diktojnë politikat. Kjo do të marrë për një mision tjetër, ka të bëj me këtë, sepse kjo pastaj influencon perceptimin dhe vjen me një kosto për këtë shoqëri shqiptare, një kosto e cila shumëfishohet edhe në imazhin e Shqipërisë. Dhe kam më saktësisht e kam për zotin Rama. Dhe marrëdhënien që ai ka ndërtuar me mediat shqiptare. Pasiguria e zotit... Po kjo është akuza, po të merremi me akuzat, them dhe unë që ju keni lidhje me gazetë caktuar. Ju mund thoni. Jo, po unë nuk i lejoj vetes... Por që të mohosh se zoti Rama ka ndërtuar modelin e blerjes dhe influencës në media në mënyrë korruptive,
Kjo është tani edhe një herë. Po për këtë do pysim zotin Berisha kur Departamentin Amerikan të Shtetit e shpallët të bardhës së zezë. E shpallët opozitë. Problemi kryesor që kemi ne sot, prokurorin e shpallni opozitë. Del një deputeti juaj e thotë që akuzat ndaj zotit Basha janë përgatitur thot nga problemi që ne kemi sot është që ne kemi të bëjmë me një opozitë dhe një kryetar të opozitës të Partisë Socialiste, në fakt se nuk është i gjithë opozitës. Qëllimi kryesor i cilit është të shes perceptim. E morën vesh në opozitën. A mundem një minutë? Po Departamenti Amerikan i Shtetit. Pse keni? Po prokuroria. Po më lejoni të them këtë që kam për të thënë. Më lejoni këtë që. Jo, po nga që kam respekt për ju. Zoti Nazarko, më lejoni lutem. Mbaju. Më lejoni zoti Nazarko, çfarë frikë keni që unë të shpreh mendimin tim? Unë do të shpalos mendimin tim për një model. Më zbavit bile. A ka mundësi të shpreh mendimin tim për një model? Keni përfaqësues politik përpara. Zoti Basha, meqense raporti i Departamentit të Shtetit ka disa mënyra për të interpretuar. Më lejoni vetëm një moment. Modeli është shumë i rëndësishëm se nuk ka të bëj me një individ, ka të bëj me gjithë shoqërinë. Dhe ju do më lejoni që unë të shpalos shkurtimisht vërejtjet e mia për këtë model. Dakor? Ja, një rast tjetër se nuk është vendi për të. Kur deshesh tek ai emisioni do bëj blendi të hanën. Po nuk del zoti Rama në debat, as me mua as me Zoti Basha, meqense problemi kryesor është, vetëm 5 fjali. Problemi kryesor është kjo. Ne kemi sistem politik që po shkon drejt bipartijakut. Dy alternativave, po me partitë të tjera të vogla, pra një përplasje kryesisht e dy alternativave, të majtës dhe të djathtës. Operohet me programe, operohet me objektiva. Është e para herë në historinë e shkurtër pluraliste të Shqipërisë që e majta jo vetëm nuk vjen me një alternativë. Keni dëgjuar program nga zoti Rama? Kjo në emision e tonë Kjo është emision tjetër. Do më lejoni zoti Feziu, vetëm dy. Por vjen me një tezë përtej së majtës dhe të djathtës. E gjithë Europa operon me të majtë dhe me të djathtë. Zoti Basha, një emision tjetër. Fani, zoti Feziu, dhe vjen me tezën e skandaleve. Dhe këtu vim tek raporti, këtu lidhemi tek raporti. Në mungesë të alternativës, zoti Rama ka këtë strategji. Të godasë qeverinë me skandale të shpikura. Po jo, ai ka prokuroria ato tani. Me skandale të shpikura, i ka prokuroria siç ka bërë, duke filluar me orën e Bushit, siç ka bërë me demonstrantë kundër NATO-s me 5 prill. Edhe një herë. Siç ka bërë me vdekjen e një qytetari. Ato thuaj kur të siç ka bërë me bllofin për antarësimin e BE. Zoti Basha këtu në debatet politike. Zoti Basha këtu në debat politik kur vini në përfaqësues. Fani. Po jo se po i drejtohesh zoti Nazarko si u diet përfaqësues. Pse është dëmshme kjo për vend? Sepse në mungesë të alternativës dhe me përdorimin dhe keq përdorimin e mediave shqiptare, ai transplanton në mes të shoqërisë tonë një realitet virtual që vetëm realitet nuk është. Keni dëgjuar zoti Nazarko të përmendon një alternativë? Zoti Rama, çfarë mund të bëjmë ato që ka thënë zoti Rama përgjigje për këtë? Ju lutem. Zoti Basha, si ministri i jashtëm nuk merrem me zoti Rama. Si ministri po s'është kur të përballet me përfaqësues të opozitës. Është një njerëz që flet për ndryshimin. Tani e lëm këto tani edhe një herë. Çfarë ndryshimi? Interpretimi. Ndryshim për tet majtës dhe djathtës. Çfarë ndryshimi? Ju lançuat tezat e zotit Rama. Jo, prandaj në departamentin shtet amerikan ju lançuat të lutem pyetje. Tani se jam këtë. Po e tek pyetja ime është kjo. Zoti Nazarko. Çfarë raporti keni me akuzat që ka ngrit prokuroria? Ju a them unë tani. Faleminderit shumë. Të na thoni. Ju a them unë tani. Ju a them e te pro tani. Akuzat e prokurorisë, ju a them dolet mua aty ku desha unë, po lejoni të përfundoj këtë. E di se kështu ta thuash tani. Ndryshim, thot zoti Rama. Po. Çfarë ndryshimi? Po jo mos u kthe prapë te Rama. Prokuroria tani. Nuk e futëm në vendin e NATO dhe do ta fusë ai. Ore flasim prokuroria. Nuk e nënshkruam në marrëveshjen e stabilizimit asociimit do ta nënshkruaj ai. Nuk po liberalizojmë një vit do vini këtu tek emisioni kemi të bëjmë me një politikë të boshit, një politikë e cila është orientuar tërësisht drejt prodhimit të falsiteteve. Po. Tani çfarë pyetje kishit për Ne respektojmë institucionet e shtetit. Do respektojmë institucionet e shtetit. Juve do jeni pjesë e procesit që ka nisur gjykata e lartë. Unë jam pjesë e procesit, ju më keni parë që kam Jeni pjesë për procedurë, zoti Basha, nuk keni hetime për shpërdorim, jeni për procedurë. Është pjesë esenciale. Në gjykatë jeni për procedurë. E keni gabim. Është pjesë esenciale e procesit. Dhe nëse ju nuk kuptoni këtë, nuk kuptoni drejtat e një vendi që respekton drejtat themelore të shtetësve dhe një vendi që nuk i respekton drejtat themelore. Këtë e kuptoj. Ju jeni për procedurë. Është njëta me këtë që thash. Është njëta sikur të çohesh, të botosh në gazeta që ke vjedhur dhe është drejta të provosh para ligjit që ke vjedhur. Ky është ndryshimi esencial. Dhe ndryshimi midis kësaj është pikërisht procedura kushtetuese. Çfarë shembulli jep ju një qytetari shqiptar me mosvajtjen tuaj, me refuzimin tuaj për të vajtur në prokurori? Cili është modeli që keni gabim sot Itali? Kur s'kam shkuar prokuroria ju thirri t'ju komunikonte masat e saj. Pas një vendimi gjykate që e kishte ndaluar këtë,
Dhe pasi vetë prokuroria përgjithësi u shpreh që nuk ishte të drejtë ta bënte. Prokuroria lëshon thirrje për çdo qytetar shqiptar. E keni gabim. Prokuroria lëshon thirrje edhe për një qytetar që vjedh një celular 50.000 lekë të vjetra dhe ai detyrohet të shkojë dhe nuk ka asnjë lloj imuniteti. Do shpjegoj unë këtë? Mund të më thras dhe mua për shpifje dhe për çdo vepër penale dhe jam i detyruar të shkoj. Dhe në shembullin e një qytetari dhe ju duhet shkoni në prokurori paraqiteshit përpost të gjitha akuzave politike, të gatuar në zyrën e topit, gatuar në vend tjetër. Dhe për faktin se jeni një ngjashëm politik. Zoti Tela, me që hapet çështjen e rrugës Durrës Kukës. Jo, është vetëm veprimi i vajtjes ministrit në prokurori, s'ka lidhje apo do bëni atë tuaj. Unë ju përgjigja thirrjes prokurorisë për heqjen e imunitetit duke kërkuar heqjen e imunitetit tim, sepse isha dhe mbetem i bindur se vetëm heqja e imunitetit ishte mënyra për të vepruar në përputhje me përkushtimin politik të mazhorancës time dhe përkushtimin tim personal për transparencë. Unë shkova dhe para heqjes imunitetit në prokurori dhe deponova depozitimin tim për 3 orë me radhë. Pas heqjes imunitetit, unë nuk u thira më kurrë në prokurori për të dëshmuar por vetëm për zgjatur afate hetimesh. Unë shkova sa herë, apo në të kohë që nuk isha në Shqipëri, çova avokatin tim për të zgjatur afatin hetimeve deri në momentin kur një gjykatë e Republikës, e cila për dijenjen tuaj nëse se dini qëndron mbi prokurorin, vendosi që afatet e hetimit ndërpreshin pasi prokuroria kishte abuzuar me to. E vendosi këtë jo sipas kërkesës time, po sipas kërkesës së 2 personave të tjerë që hetoshin bashkë me mua. Unë në vullnetin tim politik isha i gatshëm të jepja gjithë kohën e duhur prokurorisë. Në momentin që prokuroria u urdhrua nga gjykata të ndërpriste hetimet, prokuroria vazhdoi atë lojë që kishte nisur prej kohësh, e cila s'kishte të bënte me të vërtetën, s'kishte të bënte me Durrës Kukës, por kishte të bënte me ekzistencën e segmenteve brenda prokurorisë, dhe këtu duhet ta them qartë, jo të gjithë prokurorisë, të cilët vetën e tyre e shohin si prapavi politike për filanin apo për fistekun. Nga kush përfaqësojnë këto segmente, zoti Basha? Në prokurori? Po. Nga individ të caktuar me ka emër këta individ? Po nuk më takon mua të merr me apo e fat. Po edhe segmentet janë kështu enigmatike. Personat të cilët merren me çështjen drejt për drejtë dhe personat të cilët i ngarkojnë dhe supervizojnë ata. Tani, më falni një sekond. Të shkosh në prokurori kur ajo të thret kundër ligjit. Është edhe presidenti kur ajo të thret kundër ligjit. Fal, zoti Basha. Do thotë të shkelësh normat elementare shërbëtor. Do thotë që nesër secili prej këtyre qytetarëve këtu, një nga deputetët të pafajshëm derisa të provon ndryshe, mund të merret me forcë në prokurori edhe kur gjykata ka urdhëruar ndryshe. Një nga deputetët të shkelësh esencën e rendit kushtetues shqiptar. Më vjen keq që ju nuk e kuptoni si tillë. Ju do ta shtroni si tillë sepse ka tani bolli dhe eleksioni e shtypit. Bolli dhe eleksioni e shtypit. Po deputeti i PD-s, Hoxha, deklaroi që akuzat për zotin Basha janë gatuar në zyrën e presidentit Topi. Jeni dakord me se këtë kush i ka deklaratë? gatuar akuzat kundër meje, unë jam shprehur qartësisht në një konferencë për shtyp ministrin e jashtme. Akuzat nuk kanë bënë me mua personalisht, ato kanë bënë me një vepër të madhe, e cila më shumë se çdo gjë tjetër në mënyrë të prekshme tregon kontrastin midis qeverisë son dhe modelit që ne lam pas. Dhe që kërkon të rikthehet si ardhme. Dhe në thelb të këtyre qëndron Edi Rama. Më fal, ju jeni dhe jurist. A ka, sepse zoti Berisha ka përdorur si tezë vetëm konceptin e mos përgjegjësisë kolektive. Edhe ju jeni dakord me këtë, pra që Këshilli i Ministrave nuk ka përgjegjësi penale si forum kolektiv? Ja bëjmë zotit Berisha këtë. Çfarë dhe njëri lutem? Zoti Berisha ka përdorur si tezë atë që mbrapa kësaj çështje është një vendim i Këshillit të Ministrave dhe nuk ka përgjegjësi penale. Zoti Nazar, ajo që ju s'keni kuptuar është që ku s'ka vepër penale. Zoti Basha, një pyetje të fundit. Edhe pyetja e fundit, lutem se s'kam. Në mjedis e gazetarësh, por edhe në mjedis e politike, është thonë se ju po përvijoni si pasardhësi i mundshëm i Berishës në krye të Partisë Demokratike. Të njëjtës pyetje, kryetarja e Parlamentit, Josefina Topalli, ju përgjigj me tokfjalçin që janë këto barsaleta. Ju si e komentoni këtë deklaratë të saj dhe idenë e hedhur se ju mund të jeni kryetari i ardhshëm i Partisë Demokratike dhe me një skem të mundshëm të parashikuar edhe kryeministër pas zgjedhjeve? Zoti Tela, komenti i vetëm që kam unë është se kryeministri Berisha dhe qeveria e tij kërkojnë një mandat të dytë, se Partia Demokratike ka rregullat e veta statutore për të zgjedhur kandidatët dhe se këto të tjerat mund të vazhdojnë të përflisnin në ambientet gazetarësh. Juve jeni gati të merrni një detyrë të tillë në PD? Zoti Tela, kryeministri Berisha kërkon një mandat dytë dhe unë jam pjesë e ekipit të tij sot dhe do të vazhdoj të jem pjesë e përpjekjes tonë për të rinovuar një mandat i cili do të përfundojë ndryshimin e madh që ne nisëm. Zoti Basha, cilat janë marrëdhëniet e ministrit jashtëm me ambasadorin amerikan? Është e vërtetë që ju apo zyrtarë të tjerë të lartë të shtetit pranë departamentit shtetit janë ankuar për deklaratat e fundit të ambasadorit Withers? Ministri i jashtëm
ndërton marrëdhënie me shtetet dhe me dërguarit e tyre në bazë të interesave dhe të marrëdhënieve që ne kemi me njëri tjetrin. Marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shkëlqyeshme, ato nuk kanë qenë kurrë kaq të mira. Ato karakterizohen në këtë periudhë të shkurtër kohore nga vizita për herë të parë e një presidenti amerikan në Shqipëri. Ato karakterizohen nga ratifikimi i Senatit amerikan me 20 shtatorë në mesin e krizës ekonomike të protokolleve të antarësimit të NATO, ato karakterizohen nga vizitat të dendura të zyrtarëve të Departamentit Amerikan në Shqipëri. Për këtë arsye, çdo spekulim për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara është i kotë dhe i padëmshëm, pasi ato flasin vetë. Marrëdhëniet me ambasadoren. Marrëdhëniet me ambasadorin janë në kuadrin e marrëdhënieve normale midis ministrit të jashtëm dhe ambasadorit të një vendi mik. Njërë në siklet gjatë këtij aktivitetit tuaj diplomatik në marketingun personal diplomatik si një ministër i jashtëm në nënhetim për korrupsion, zoti Basha? Absolutisht jo. Në fakt, ajo që kam ndjerë është se me një mënyrë modeste, nëpërmjet mënyrës time të veprimit, kam qenë pjesë e atij imazhit të një Shqipërie ndryshe, ku zyrtarët nuk shihen më pas mburojës, por dalin haptasi për të gjykuar dhe për të qenë pjesë e një procesi të drejtë si në çdo vend tjetër. Atëherë spotët publicitar i kthehemi për 5 minutat e fundit ku do i përgjigjemi vetëm 8 pyetjeve të publikut, 8 pyetje të përzgjedhura nga ato që i kanë ardhur nga publiku. Pra, kemi edhe 5 minuta kohë. Spotët publicitar dhe 5 minutat e fundit. Jemi rikthyer për 5 minutat e fundit ku ministri Basha do t'i përgjigjet pyetjeve të publikut. Ju lutem regjia pyetjen e parë. Zoti Basha, ju duket normale që në një vend si Republikë Parlamentare këshilltarit tuaj sugjeroni t'i thrasin Alt Madhni? Nuk është konstatim i vërtet. S'është i vërtet? Jo. Pyetja tjetër? Zoti Basha, jeni takuar me zotin Nano kohët e fundit në një restorant të njohur në Tiranë. Për çfarë biseduat? Unë kam patur çështë vërtet takim me zotin Nano. Keni patur? Kam patur një takim. Kemi shkëmbyer mendime mbi realitetin politik në Shqipëri. Dhe përse tani ky realiteti politik në Shqipëri dhe jo gjatë 3 viteve? Kemi patur kontakt midis një personit të përbashkët dhe në këtë kontakt ai tha mund pim një kafe dhe diskutojmë mbi realitetin politik në mënyrë të lirshme dhe miqësore pas një agjende. Përshëndetje, zoti Basha, në rast se PD-ja do i fitojë zgjedhjet e ardhshme, do insistoni ju që të mbani postin e ministrit të jashtëm? Zoti Fevziu, këto vendime merren në një kontekst kolegjial. Pyetja tjetër? Jam një qytetar nga Kosova, punoj një vit e gjysmë në Shqipëri si administrator i një kompanie. Dua të bëhem shtetas shqiptar për të përfaqësuar biznesin, por nuk më pranoni. Çfarë të bëj? Ky është një pyetje në fakt. Shtetasit kosovar, shumë shtetas kosovar. Shtetasit kosovar kanë të njëjtat lehtësira si shtetasit shqiptar për të kryer biznesin e tyre në Shqipëri. Pasaporta shqiptare nuk është kusht dhe nuk ju sjell asnjë të drejtë më shumë. Përse nuk hapet ambasada belge dhe ajo apo jo irlandeze dhe na sjelltas në Tiranë? Kjo është një pyetje që duhet shtruar homologëve të mi belg dhe irlandez. Por megjithatë, ambasada belge kemi sinjale që së shpejti do të fillojë funksionimin, ndërkohë që ne kemi planifikuar për vitin 2010 paraprakisht, pra nga ana politike, sigurisht do të marrë dhe miratimi financiar, hapin e ambasadës tonë në Irlandë, që ka mund të shërbej për shpejtimin e hapjes ambasadës irlandeze në Tiranë. Si janë marrëdhëniet me Ministrinë e Jashtme të Kosovës? Mos po duhet ketë më shumë bashkëpunim mes tyre? Marrëdhëniet janë shumë të ngushta, profesionale. Ne kemi në mënyrë të përhershme ekspertët tanë në Ministrinë e Jashtme, e cila sapo është krijuar dhe po konsolidon strukturat e saj, ndërkohë që jemi komunikim të vazhdueshëm dhe në shkëmbim të vazhdueshëm të informacionit mbi aktivitetin ton respektiv. Si ministër i punëve të jashtme, çfarë bëni për shkollën e fëmijëve të emigrantëve? Bëhet fjalë për shkollat shqipe, për fëmijët e emigrantëve kryesisht në Greqi apo në vende ku shqiptarët janë komunitete më të solide? Në Greqi dhe në Itali ky problem është më i mprehtë. Kjo është një pjesë e vazhdueshme e drejtorisë së diasporës. Po punohet në 2 drejtime, në radh parë në zgjerimin e mundësive për fëmijët e emigrantëve për të studiuar në këto vende ku ata jetojnë. Në radh dytë për të patur programe të vazhdueshme të financuara nga Ministria e Jashtme, televizive, satelitore, ku fëmijët e emigrantëve mund të ndjekin lëndët kryesore, abetaren, matematikën e tjerë, në gjuhën anëtare. Para pak kohësh në Brodec të Maqedonisë, forcat ushtarake maqedone se ushtruan dhunë tegër ndaj shqiptarëve. A mund të ditë cili është reagimi i ministrisë sonë? Me Republikën e Maqedonisë ne kemi një partneritet të vazhdueshëm i cili mbështetet në perspektivën tonë të përbashkët europiane dhe euroatlantike, por që në thelb të saj ka angazhimin e Shqipërisë për të mbështetur përfundimin me sukses të implementimit të marrëveshjes së Ohrit. Në këtë kuadër po ecet përpara, shqiptarët vazhdimisht dhe progresivisht kanë arritur zbatimin e pjesëve kryesore të marrëveshjes kornisë të Ohrit, ndërkohë që zbatimi i saj plot është dhe mbetet prioritet kryesor në marrëdhëniet tonë me Maqedoninë.
pyes zotin ministër se është rastësi që ai dhe zoti Fazlliç kanë të njëjtin avokat mbrojtës? Edhe kjo informacion nuk është korrekt. Ka pyetje tjetër? Jam një votues i rregullt i PD-s. Pyes zotin Basha, realisht pse u shkarkua zoti Biberaj? U shkarkua. Mendoj se pyetja është në vendin e gabuar. Nuk ka më, është pyetja e fundit, atëherë të nderuar teleshikues që prej 1 ore 30 minuta jemi në transmetim të drejtë për drejtë në këtë ballavaqim të ministrit jashtëm, zoti Lulzim Basha me panel gazetarësh, është emisioni i fundit i një serie titulluar Ministrat përballë shtypit që nga e hëna e ardhshme deri në fund të muajit maj, pra deri javën e fundit të muajit maj, dita e hënë do të jetë një ballafaqim midis dy forcave kryesore politike i titulluar Kush fiton, pra për të hyrë politikisht dhe në fushatën elektorale që pritet të ndizet më shumë nga mesi i muajit prill e në vijim. Natën e mirë dhe miru pafshim nesër mbrëmje ku do të ndjekim një ballafaqim për problemin e Akademisë Marubi midis drejtorit kësaj akademie, rektorit Kujtim Çashku dhe ministrit të kulturës zotit Ylli Pango. Natën e mirë dhe miru pafshim nesër mbrëmje.